Zonja e zotërinj, ju përshëndes nga Ditari mbrëmjes këtu në A2 CNN kundër zhvillimet kryesore, do të ndiqni. Mbyllet një çerdhe në kryeqytet për shkak të koronavirusit, stafi futet i gjithë në karantinë, shifra në rritje të prekurve nga virusi pandemik, sot u shënuan 69 të infektuar, ku 28 prej tyre janë vetëm në kryeqytet, i cili vijon një valër e nxehtë të infeksionit. Nga pasuri e pa justifikuar tek revokimi vizës amerikane janë rezultatet paraprake të seancës dëgjimore që Komisioni i Pavarur i Kualifikimit zhvilloi me gjyqtaren Fatmira Hajdari. Komisioni jep vendimin në 18 qershor. A2 publikon pamjet përmes të cilave grupi hetimor ka rindërtuar skemën e ekzekutimit e Kuran Billës në kryeqytet. Lëvizjet e sinkronizuara në kohë të atentatorëve ngren dyshime se ato janë ndihmuar nga një tjetër makinë. Mirëmbrëma, unë jam Arlin Disa, ndër të tjera gjatë kësaj hapësire informative do të ndiqni. Firmat për ndryshimet kushtetuese në kodin zgjedhor fusin në kaos opozitën parlamentare, disa deputet firmosin për listat hapura dhe heqjen e koalicioneve, ndërsa të tjerë vetëm për një kërkesë. Ndërkohë Këshilli Politik diskuton amendamentet e propozuara nga ekspertët zgjedhor. Shuhet në moshën 71 vjeçare mendimtari Mojko Mzeqo, duke lënë pas një pasuri të madhe. Në letrat shqipe njeriu i artit u nda nga jeta këtë të hënë pas një betejë të gjatë me sëmundjen që e mundonte prej vitesh. Europa zbuti sot kontrollet kufitare nga Franca, Gjermania dhe Italia. Qindra qytetarë shfrytzuan rastin për të nisur pushimet dhe për të bler produkte më të lira në zonën Schengen. Këshilli Politik është mbledhur sërish sot për të diskutuar draftin final për reformën zgjedhore. Mbledhja nisur që prej orës 17 vijon ende dhe grupi negociator po diskuton amendamentet e propozuara nga ekspertët zgjedhor. Kolegja jon Klementina Cenkollari është atje dhe do të na përcjell detajet. Klementina, mirëmbrëma, të përshëndes. Atëherë, cilat janë pikat kryesore që ndryshojnë në kod? Janë më shumë se sa 120 minuta diskutim referuar propozimit që kanë sjellë ekspertët që po asistojnë grupin negociator për reformën zgjedhore, që po diskutohen tashmë në prezencë të 4 negociatorëve me qëllim finalizimin e të gjitha ndryshimeve në kodin zgjedhor për të përmbyllur në këtë mënyrë reformën elektorale. Sikurse A2 CNN përsolli një ditë më parë, ndryshimi thelbësor që vjet herë në amendamentet e kodit zgjedhor lidhet me krijimin e një organi të ri sa i përket ankimimit të procesit zgjedhor, që është Kolegji Zgjedhor Gjyqësor, i cili do të ketë 8 gjyqtarë të cilët do duhet të kenë kaluar procesin e vetingut, duke bërë kështu në këtë mënyrë një lëshim Partia Demokratike, e cila në kryet herës kishte propozuar që antarët e këtij trupit të mos e kishin kaluar vetingun. Nga ana tjetër ndryshon edhe Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, i cili tashmë do të jetë një organ me 3 nivele dhe sipas amendamenteve të publikuara një ditë më parë, bie në sy mandati me një kozjate më të shkurtër i nënkryetarit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, i cili do të jetë një mandat 4 vjeçar, ndryshe nga ai i kryetarit, i cili do të jetë një mandat 7 vjeçar. Nënkryetari, i cili do duhet të vijë si një propozim nga opozita, nga Partia Demokratike, do të ketë përgjegjësi kryesore zbatimin e teknologjisë në zgjedhje. Ndryshime të tjera lidhen gjithashtu edhe me financimin e partive politike, të cilat parashikohen se do të mund të marrin para nga buxheti i shtetit. Partitë të cilat në zgjedhjet pararendëse të njëjtit lloj do duhet të kenë marrë të paktën 1% të votave, po ashtu sigurohet edhe administrata, nuk do të lejohet që gjatë fushatës zgjedhore të ketë lëvizje në detyrë apo shkarkim nga puna. Këto janë disa nga ndryshimet kryesore që kanë propozuar ekspertët ditën e djeshme. Po, ndërkohë, në momentet që flasim, Klementina, a mund të flitet për çështje që mund të mbeten hapur, nëse po, cilat janë ato?
Po, sipas amendamenteve të cilat ne i publikuam një ditë më parë, janë dy çështje për të cilat do duhet që palët t'i dakordojnë në këtë mbledhje që po zhvillohet aktualisht, që lidhet më së pari çështja me median. Një nga rekomandimet që kanë ekspertët, sugjerimet që kanë draftuar ekspertët, parashikon që të mos publikohen, pra të mos transmetohen materialet e para përgatiturave që vinë nga partitë politike, që ka qenë një nga rekomandimet kryesore, qoftë të Këshillit të Evropës, qoftë edhe të OSBE, por në shtojsat që kishin ekspertët, thuhej se partitë politike ende nuk janë dakordsuar për këtë çështje dhe do duhet finalizohet në këtë mbledhje që po zhvillohet tani, po aq edhe çështja që i mundson partive politike dhe kandidatëve që të bëjnë transportin e votuesve në ditën e votimit pra gjatë procesit të zgjedhjeve. Janë këto dy pika të cilat edhe në shënimet e ekspertëve lihej dukshëm se vendimarrja do duhet të konsolidojë në këtë mbledhje që po zhvillohet tani, sikurse informohemi nga burimi brenda takimit. Kjo pritet të jetë mbledhja e fundit përmes së cilës grupi negociator synon të përmbyllë të gjithë ndryshimet në amendamente, ndryshimet në kodin elektoral, pasi bashkëtari i Komisionit për Reformën Zgjedhore zot Damian Gjiknuri është shprehur se kërkon që brenda së martës të ketë gati të gjithë dokumentin për ta depozituar në Komisionin e posaçëm për Reformën Zgjedhore për t'i hapur më pas rrugën ligjore për miratimin e tij në kuvendin e Shqipërisë. U të falenderoj për këtë komunikim, informacionet që përcollëm me gjaz do të kemi komunikimet të tjera, nëse aty mbledhja do të përfundojë dhe do të ketë dalje publike, ne ishim me Klementina Cenkollari. Opozita parlamentare është përfshirë nga kakofonia në lidhje me nismën e saj për ndryshime kushtetuese që prekin çështjet elektorale. Disa deputet pohojnë se përveç listave të hapura kanë firmosur edhe heqjen e koalicioneve, ndërsa prezantuesit e nismës pretendojnë se shkresa ka pasur vetëm një kërkesë. Ka nga ata që pas kësaj amollie shikojnë një përpjekje të kryeministrit Rama për të përçarë pakicën parlamentare. Deputetët e opozitës po zhvillojnë një betejë të re mes vetes. Kërkesës së tyre për ndryshime kushtetuese për të hapur listat e kandidatëve për deputet i vinë dhe ikin firma mbështetëse. Kryetarët e partive të vogla opozitare që ishin kandidat në fund të listave të PD-s dhe LSI-s thonë se u mashtruan nga krerët e grupeve parlamentare të pakicës në kuvend. Ata pretendojnë se variantet që firmosën janë shtuar dhe dy pika, ajo që ndalon koalicionet dhe ajo që rrit pragun elektoral në 5%. Për këtë arsye, edhe Kostaq Papa njoftoi se tërhoqi firmën. Ata personat që morën me ndërtimin e rezolutës kanë ndikuar që janë shtuar dy element në fund të çështjes, që kanë të bëjnë me koalicionet dhe me pragun elektoral. Kush aludon që është e pavërtet objekti për cilën ka firmos, ka gjithë drejtën e Zotit të tërheqë firmën, siç kanë tërheqë këta tjerë që ju kanë tërheqë veshin. Varianti i shkresës që përmbante heqjen e koalicioneve dhe rriste pragu në 5% qarkulloi gjatë paradites së të premtes, por për shkak të debateve mes vetes, kryetarët e grupeve të opozitës dolën me një variant të reduktuar me një kërkesë të vetme. Listat e hapura që shqiptarët të zgjedhin dhe jo të votojnë dhe rishikim të zonave zgjedhore. Atë Shqipëria unë kam propozuar kysh më herët, Shqipëria të jetë një zonë zgjedhore, listat e hapura kombëtare. Mes firmave që ju shtuan nismës janë dhe ato të Elena Xhinës dhe Lefter Kokës, të cilët pohojnë se kanë mbështetur një variant me disa kërkesa, përfshirë atë për heqjen e koalicioneve. Amullia e krijuar sipas Lefter Maliqit është e qëllimshme dhe është krijuar nga Edi Rama për të përçarë opozitën. Të cilën dhe ata e ka bërë lëmsh me taulantin e tij, i cili i takon, rekomandon shkresat për firmë, kryetarët e grupeve të opozitës së re, jo vetëm në kafet e parlamentit, por edhe këtu te seli e kuvendit në takimet të fsheta siç i ka përdorur me fjalë kundër interesave të shqiptarëve. Ndërkohë deputetët Roshi dhe Troplini zyrtarizuan pranë kuvendit tërheqjen nga nisma, e cila me firmat që u shtuan së fundmi rikaloi pragun minimal për të hyrë në procedurat parlamentare. Janë grupet parlamentare tashmë në kuvend që janë futur në një kaos për atë që kanë firmosur apo që duan të miratohet. Nga gjithë ky lëmsh të bie në sy ideja që të mos ketë më koalicione. E çuditshme duket pasi shumica e atyre që artikulojnë do të humbisnin vetë nga mundësia e kalimit të pragut në zgjedhje, ndaj pyetja që shtrohet se çfarë loje po luhet. Për herë të parë, një ide të tillë e hodhi vetë bashkëkryetari i reformës zgjedhore që në janar të këtij viti, zoti Gjiknuri, pavarësisht se ai e quajti ide personale të tij. Ne nuk kemi iniciativën që të ndryshojmë të sistem zgjedhor. Megjithatë e kemi thënë, për shembull, nëse mund të ishte një element që mund të diskutohej, kjo është një pikpamje që unë kam thënë personale ime, nuk është një qëndrim i Partisë Socialiste, por në fundit në pozicionin e drejtuesit të Komisionit të Reformës Zgjedhore,
Kam pasur qasjen që mbase Shqipërisë nuk i duhen me koalicione. Kjo mund të ishte një qasje. Megjithatë, thash, ne jemi pasiv, presim aktorët politik, do të dëgjojmë gjithë dhe majoranca flet e fundit. Gjyqtarja e apelit Fatmira Hajdari u përball me filtrat e vetingut. KPK vërejti problemet theksuara në pasuritë e gjyqtarjes dhe figurën e saj për shkak të fuqizimit të vizës amerikane deri në përfundim të vetingut. Hajdari u përlot në sallë duke shprehur zemërim me ngritjen e dyshimeve ndaj saj. Mbërritje e buzëqeshur në sallën e përballjes me vetingun, por gjatë seancës 4 orëshe pati momente kur u përlot. Gjyqtarja e apelit Tiranë, Fatmira Hajdari, e veja e deputetit të vrarë të Partisë Demokratike Azem Hajdari, u përball me përfundimet të komisionit që flisnin për problemet të theksuara në pasuritë e saj. Sipas komisionit, Hajdari kishte pasaktësi në deklarimet e disa pasurive ndër vite, dhurimet e të afërmve apo dashamirësve të familjes. Problematika të theksuara u vërejtë në ndërtimin e një pallati 10 katësh në truallin e banesës së familjes në rrugën e Elbasanit në Tiranë, prej djalit të gjyqtares dhe një shoqërie private. Sipas KPK, ndërtimi ishte pa leje dhe mbi një pjesë toke që sishte pronë e tyre. Në një analizë të burimeve dhe të shpenzimeve të kryera, KPK pretendoi se Hajdari në harkun kohor 2003-2016 kishte gati 60 milion lekë të pajustifikuara në burime të lishme. Në lidhje me kriterien e figurës, DSIK e vlerësonte të papërshtatshme gjyqtaren Hajdari me argumentin se ajo nuk ishte deklaruar revokimin e vizës për në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Hajdari u përlot, duke thënë se ishte ndier e fyer që ishte vënë në diskutim figura e saj. Ajo tha se nuk ishte pasur dieni për heqjen e vizës amerikane kur kishte plotësuar formularët veting. Gjyqtarja risolli para trupës vitet e saj të vështira pas humbjes së bashkëshortit, kur ndjehej e rrezikuar dhe për këtë shkak, fëmijëve u ishte afruar azil politik në Francë dhe SBA. Ajo këmunguli se çdo pasuri ishte justifikuar dhe se mos përputhjet në deklarata vinin për shkak se në vitet e krijimit të pasurive kishte informalitet. Ju jap fjalën e nderit se kam qenë një nga gjyqtarët më të pastra në Republikën e Shqipërisë, tha Hajdari. Nga ana tjetër, vëzhguesi ndërkombëtar Theo Jacobs shprehu habin përse djali i gjyqtares kishte marrë një kredi 2 vjet para se ta përdorte atë për rikonstruksionin e një lokali në qytetin Studenti, që më pas, edhe pse rezultonte pa fitim, ishte shitur për 160.000 euro. Gjyqtarja Hajdari kërkoi konfirmim në detyrë dhe rihapje të hetimit për kriterien e aftësive profesionale. Vendimi përfundimtar ndaj saj pritet të shpallet më 18 qershor. A2 CNN publikon të tjera pamje nga kamerat e sigurisë që i përkasin momentit e ekzekutimit e Kuram Billës. Sipas policisë, atentatorët janë ndihmuar nga një tjetër automjet i cili ka koordinuar lëvizjet e vrasësve. I gjithë atentati ka zgjatur për vetëm 3 minuta, ndërsa mbi 40 vjeçarin u qelluan 19 herë. Pamjet e siguruara nga A2 CNN tregojnë pak momente para atentatit të së njëjtës në mbrëmje, ku ekzekutua 40 vjeçari Kuram Billa. Automjeti tip BMW X6 afrohet pranë komunës së Parisit në orën 21:43 minuta, ndërsa nuk ndiqet nga makina atentatorëve. Këtu policia dyshon se ata janë ndihmuar nga një tjetër makinë, e cila ka vepruar si vëzhgues për vrasësit që vijnë nga një tjetër rrugë, jo e përshkuar prej Billës. 2 minuta pas mbërritjes së 40 vjeçarit, në orën 21:45 minuta, makina e vrasësve afrohet dhe kryen ekzekutimin e Kuram Billës. Sipas hetuesve, gjithçka ka qenë e programuar që automjeti të kthehej prapa për t'u larguar nga vendngjarja e ndihmuar dhe nga sinjalizuesi. Pas sekuestrimit të kamerave të sigurisë, policia ka rindërtuar dhe skemën e ekzekutimit, ndërsa rruga e zgjedhur nga atentatorët ka qenë e ndryshme nga ajo e mbërritjes. 1 minutë pas ekzekutimit të Billës në orën 21:46 minuta, ata largohen duke hyrë në unas të madhe. Kjo sipas hetuesve përforcon më shumë mundësinë se vrasësit janë ndihmuar nga një automjet tjetër, i cili ka koordinuar veprimet e tyre. Në vendngjarje policia gjeti 19 gëzhoja, ndërsa për të vrarë Billën atentatorët përdorën një automatik Scorpions me silenciator.
Drejtoresha e kopshteve dhe çerdheve në Bashkinë e Tiranës në një komunikim me mediat tha se një pjesëtar i stafit të çerdhes 16 në kryeqytet dyshohet si i infektuar me COVID-19. Për këtë arsye, i gjithë stafi i edukatorëve që kanë shërbyer atje si dhe 53 fëmijët do të vetë karantinohen, ndërsa kopshti do të qëndrojë i mbyllur për një periudhë 14 ditore. Gjithashtu drejtoresha konfirmoi se kopshti është dezinfektuar për herë të tretë. Ditën e djeshme, ditën e diel, operatori shëndetësor vendor i Tiranës na ka bërë me dije që dyshohet për një rast tek stafi i çerdhes 16. Menjëherë morëm masat që do të thotë ridezinfektuan për të tretën herë dje në mbasdite çerdhen 16 dhe larguam nga çerdhja atë grup edukatorësh dhe sanitarët, meqense punojnë në të gjitha ambientet që ditën e djeshme që sot mos ishin ambientet e çerdhes. Gjatë ditës së sotme, Inspektorati Shëndetësor, Shtetëror Shëndetësor, ka dalë me një vendim ku, me një vendim të ndërmjetëm, pezullon shërbimin për një afat kohor 14 ditor. Në mënyrë të tillë që gjithë stafi i çerdhes është pjesë e hetimit epidemiologjik. Sot në çerdhe kanë qenë 53 fëmijë, janë 16 edukatore, përgjegjësia e çerdhes dhe 5 zonja që janë stafi mbështetës i çerdhes. 69 raste pozitive janë evidentuar nga Task Forca e Shëndetësisë në 24 orë në të gjithë vendin, duke shënuar ditën me më shumë persona të prekur nga COVID-19. Vijon Tirana të jetë vatra më e nxehtë me 28 raste të reja. Ekspertët ndërkohë bëjnë thirrje ndaj qytetarëve që të tregojnë të kujdesshëm dhe të respektojnë masat. Gjatë 24 orëve të fundit, ka vijuar puna në laboratorin e virologjisë në Institutin e Shëndetit Publik. Janë kryer 319 testime, prej cilave kanë rezultuar pozitiv 69 persona me COVID-19, që janë kryesisht pacient nga ndërmarrja apo aktivitete biznesi, kontakte të rasteve të konfirmuar më herët pozitive, të identifikuar nga gjurmimi aktiv dhe hetimi epidemiologjik. Por gjithashtu, kemi dhe raste të reja të konfirmuara COVID-19. Shpërndarja gjeografike e rasteve të konfirmuara COVID-19 është përkatësisht 28 raste në Tiranë, 16 në Shkodër, 8 raste pozitiv në Krujë, 6 në Vlorë, 5 në Durrës, 2 në Elbasan dhe nga një rast përkatësisht në Kamës, Mallakastër, Puk dhe Lushnjë. Ndërkohë që janë në hetim disa raste të reja, përkatësisht në rrethet Tiranë, Shkodër, Vlorë, Elbasan, Kamës dhe Durrës. Gjatë 24 orëve të fundit janë shëruar 11 qytetarë, prej cilëve 2 janë personel shëndetësor, duke çuar në total numrin e të shëruarve në 1055. Kryeqendra e Veriut Shkodra renditet e dyta pas Tiranës sa i takon rasteve aktive, por edhe atyre të reja me COVID-19. Megjithatë, në qytet nuk vjet re zbatimi masave për parandalimin e infeksionit. Nga ana tjetër, Inspektorati Shtetëror i Shëndetit paralajmëron gjoba dhe masa administrative për subjektet dhe qytetarët, pasi periudha e këshillimit përfundoi. Qyteti i Shkodrës vijon të jetë një ndër vatrat më të nxehta të përhapjes së koronavirusit në vendin tonë. Vetëm gjatë 24 orëve të fundit në këtë qytet janë shënuar 16 raste të reja, duke mbajtur vendin e dytë pas Tiranës për numrin e rasteve. Mjafton një vëzhgim në shëtitorët kryesore në Shkodër, dhe nuk është e vështirë të konstatosh kujdesin e shkodranëve, të paktën për të ruajtur distancimin fizik. Ky distancim nuk ruhet as në lokale, por as edhe në shëtitore apo vende publike, ku njerëzit ulen shumë pranë njëri tjetrit thjesht për të kaluar orët e pasdites. Nga ana tjetër, Inspektorati Shtetëror i Shëndetit për qarkun e Shkodrës, pavarësisht mira monitorimeve dhe kontrolleve të kryera deri më tani, nuk ka vendosur asnjë gjobë. Këshillimi personave apo subjekteve duket se nuk po jep efekt. Për këtë arsye, drejtoresha e këtij inspektorati paralajmëron marrjen e masave me gjobë dhe sanksione administrative, përkohë që do të thyejë protokollet e sigurisë të miratuara nga Ministria e Shëndetësisë. Tashmë, Inspektorati Shtetëror Shëndetësor do të vazhdojë me inspektime dhe marrje masash administrative. Të gjitha subjektet të cilat ne i kemi monitoruar më përpara dhe i kemi këshilluar në rast se do të gjenden me shkelje, dhe në rast se nuk marrin masat e duhura për parandalimin e përhapjes së Covidit, do të gjobiten. Aktualisht në qytetin e Shkodrës janë aktiv me COVID-19 68 persona.
Rastet me koronavirus mes radhëve të punonjësve të Bashkisë së Durrësit kanë sjellë mbylljen e institucionit kryesor të këtij qyteti. Inspektorati Shtetëror Shëndetësor ka urdhëruar mbylljen e 11 zyrave në këtë bashki. Përveç rasteve të zyrtarizuara me COVID-19, pjesa tjetër e punonjësve të bashkisë janë vetë izoluar deri në daljen e përgjigjeve. COVID-19 detyron Bashkinë e Durrësit të mbyllë dyert për qytetarët para ditën e kësaj të hëne. Inspektorati Shtetëror Shëndetësor në Durrës ka mbyllur 11 zyra në bashkinë e këtij qyteti. Më konkretisht janë mbyllur zyra urbanistikës, zyra e protokoll arkivës, ajo e kabinetit, zyra e sekretarisë, si dhe zyra e kryetares në bashkinë e qytetit Bregdetar. Vendimi erdhi pasi në zyrën e urbanistikës të bashkisë ka rezultuar të infektuara me COVID-19 dy punonjëse të kësaj zyre. Zyrat do të qëndrojnë të mbyllura deri në daljen e përgjigjeve të testeve që janë bërë punonjësve të tjerë. Ndërkohë këto të fundit deri në konfirmimin e përgjigjeve janë vetë izoluar në banesat e tyre. Zyrat e mbyllura pritet i nënshtrohen edhe dezinfektimit. Ndërkohë i vetmi sportel që ka qëndruar hapur pranë bashkisë ka qenë ai i qendrës kombëtare të biznesit. Ndërkohë, rritja e numrit të rasteve me COVID-19 ka alarmuar edhe deputetët. Ata i kërkuan zëvendës ministres së shëndetësisë, njëkohësisht shefes task forces, për të qenë më vigjilente në zbatimin e masave anti-COVID. Rakacolli ishte në Komisionin e Ligjeve gjatë miratimit të një prej akteve normative të qeverisë për pandemin. Numrat e të prekurve nga COVID-19 kanë friksuar dhe deputetët. Ata i kërkuan Mira Rakacollit, kryetares së Komitetit Teknik të Ekspertëve për koronavirusin, të rritet vigjilenca ndaj bizneseve, por dhe institucioneve publike për zbatimin e masave kundër COVID. Urojmë që të kemi sa më pak raste, por këmbgullim në zbatimin e masave anti-COVID që kemi miratuar në kuvendin e Shqipërisë, sepse vjet re kohët e fundit që qytetarët, bizneset, por dhe ambientet publike të frekuentueshme nuk zbatojnë masat që janë fuqi. Por për zëvendës ministren e shëndetësisë, shifrat e të infektuarve janë brenda pritshmërive, pavarësisht se çdo ditë shënohet një rekord i ri. Shifrat që janë në rritje janë shifra që janë të pritshme, kështu që unë besoj dhe jam i bindur që situata është në kontroll dhe do të dalë ashtu siç ja dolëm edhe fazës së parë. Rakacolli ishte në Komisionin e Ligjeve për të mbrojtur aktin normativ të qeverisë që i lejon më shumë se një të ftuar në studio televizive dhe gjobit punëdhënësit që nuk kanë aplikuar për pagën e luftës për punonjësit e tyre. Pas protestave, disa ditore maturantët janë nënshtruar testit matematikës me ndryshimin e bërë nga Ministria pas 2 orë gjysmë provim. Të rinjt thonë se teza ishte me pyetje brenda programit, mosimor dhe ndryshe nga testi i letërsisë. Ndërkohë, një grup i vogël maturantësh vijoi protestën përpara Ministrisë së Arsimit. Maturantët janë rikthyer në shkolla për provimin e 3 të matematikës. Pas protestave disa ditore dhe vendimit të Komitetit të Maturës Shtetërore, provimi zgjati si në kushte normale, 2 orë 30 minuta, ndërsa hyrja në shkolla dhe qëndrimi në klasa u bë sipas protokolleve mbrojtëse ndaj COVID-19-s. Në përfundim të provimit, nxënësit japin opinionet e para në lidhje me nivelin e vështirësisë së testit. Në ndryshim me programin me testin e letërsisë nuk patëm diçka që se kishim hasur më përpara ose ndonjë gërç, thjesht ishte sipas programit orientues, tezë normale. Të mjaftoi koha? Ishte 2 orë gjysmë ishte mjaftueshme. Këtë herë po, domethënë, nëse do kishim 2 orë, ndoshta nuk do na dilte. Po e dinim që nuk kishim në personin e kohës edhe punoja mjaft mirë. Po një alternativë mund ta shkëmbenit? Jo shumë, mund kem ndihmuar çik çunin para se ishte ngelës edhe merdi keq, po që jo, nuk është se folëm shumë, për shkak që ta diskutonim tamam një ushtrim. Si ja tregoi alternativat? Kthesha vetë shifte vet. Unë thjesht punoja edhe i shifte vet. Telefonin e kishit? Jo, vetë makinë llogaritse, laps, kartinë identiteti këto. Pas provimit të matematikës, nxënësit janë njohur edhe me çelësin e përgjigjeve të letërsisë, ku kanë konstatuar gabime në shumë nga pyetjet, për të cilat dolën edhe në protestë. Çelësin e përgjigjeve parë, disa alternativa më dukën jashtë logjikës fare, disa prej tyre. Sa kishe gabim? Gabim nuk është se i numërova, po deri në 10 gabime kisha. Deri në 10 gabime dhe pjesën më të madhe kisha bërë tek gjua, tek pjesa e letërsisë. Po ky test realisht i letërsisë nuk ishte test i mirë. Ministria e Arsimit ka vendosur të rishikojë mënyrën e shpërndarjes së notave të letërsisë, pasi të përfundojë korrigjimi elektronik i të gjithë testeve. Por maturantët kanë dalë sërish në protestë, edhe pse shumë të pak në numër. Çfarë gjimnazia? Ernest Kolishi. Viti? Viti 2.
Si të dukën pyetjet e testit, arritet i shosh? Unë do me thënë nga çam kanë treguar, pyetjet e testit ishin do me thënë hartuar në mënyrë të gabuar. Dhe tipe? Jo, nuk e kam parë. Si përgjigjeve sa pyetje ke bërë gabim? Nga çelësi përgjigjeve kam bërë diku tek 10 pyetje gabim. Gjë që nuk e prisja as pak faktikisht. Isha përgatitur shumë mirë, kisha kohë që mësoja. Se thash do presim rezultatin dhe nëse rezultati nuk është ai që ne presim, do të vim sërish. Maturantët janë në pritje të notave për 3 prodhimet e dhëna, ndërsa në 18 qershor zhvillohet testi i fundit, ai i lëndës me zgjedhje. Teksa Ministria e Financave njoftoi se do ta shtyjë deri më 20 qershor afatin për garancinë sovrane 1, një instrument nëpërmjet të cilit bizneset mund të aplikojnë për kredi për pagat e punonjësve, vetëm gjysma e shumës është arritur të aksesohet deri më tani. Ekspertët e ekonomisë i rekomandojnë qeverisë që të zbatojë edhe forma të tjera për të ndihmuar biznesin në vështirësi. Ndërsa qeveria ka shtyr afatin e aplikimit për kredi për garancinë e parë sovrane deri më 20 qershor, ekspertët ekonomisë sugjerojnë që paralelisht ekzekutivi duhet të ndihmojë bizneset që të rinë këmbën edhe përmes instrumentave të tjerë. Të dhënat e Ministrisë së Financave tregojnë se deri më tani janë regjistruar 712 aplikime për kredi për paga, teksa janë miratuar vetëm 462 kërkesa, me një vlerë totale prej 5.8 miliard lek. Duhet kombinuar kreditimi me grantin, me ndihmën direkte. Në këtë fazë, natyrisht duke ju përshtatur situatës konkrete. Bizneset që janë të mbyllur, o bizneset që kanë kërkesë të vogël, duhen ndihmuar me pagesat për papunësinë, pagesat e fuqisë punëtore. Duhet mendohet për një ndërhyrje të tretë, në mënyrë që ekonomia të mbahet, të mbjetojë. Ndërkaq që aplikimet kanë nisur edhe për garancinë e dytë sovrane për likuiditet, por për Arjan Kadaren, norma e lartë e interesit për përfitimin e kësaj huaje është e pafavorshme për sipërmarrjet. Një normë interesi më e lartë se sa garancia e parë, se sa kredia e bazuar mbi garancinë e parë, për mendimin tim është e vënë në vështirësi biznesin, sepse biznesi kur s'ka kërkesë, natyrisht nuk është i kreditueshëm mbi bazën e kësaj garancisë së dytë. Pavarësisht se qeveria ka mohuar të ketë një paketë të tretë financiare, sipërmarrja ka shprehur nevojën e një plani emergjent rimëkëmbje, ku të përfshihet edhe një garanci e tretë sovrane prej 500 milionë euro. Garancia e parë sovrane ende nuk është aksesuar e plot nga ana tjetër, kredia për garancinë e dytë për likuiditet po has vonesa në zbatim. Burime nga sistemi bankar bëjnë të ditur për A2 se marrëveshja me Ministrinë e Financave është lidhur me vetëm 9 banka, ndërsa me 3 të tjera është në proces. Deri më tani kanë aplikuar për këtë instrument 30 kompani, nga të cilat janë miratuar vetëm 3 kërkesa me vlerë totale 900.000 euro, ndërkaq për ekspertin e ekonomisë Ilir Ciko, mbulimi i interesave në masën 60% nga shteti për përfitimin e huas është i pamjaftueshëm për biznesin. Në rastin e paketës së dytë jemi në një situatë krejt të ndryshme. Pra, funksioni nuk është për të ndihmuar personat që mbeten të papunë, por shërben shumë më tepër si një stimul, ose synon që të përdoret në këtë mënyrë në të ardhmen, si një stimul ekonomik për bizneset e cilat kanë bllokuar aktivitetin për shkak të mos funksionimit të tyre. Dhe meqense mënyra pra e asaj se çfarë synon të arrijë secila paketave është ndryshme, natyrisht që rezultatet do të jenë të ndryshme. A është i mjaftueshëm, ka nevojë për instrumente të tjerë, mund të ishte një instrument tjetër më efektiv? Se pamjaftueshme, do këtë doja të thoya që në rastin e paketës së dytë, pra ku shteti mbulon vetëm është thjesht mbulimi i kolateralit si garanci shtetërore, kjo është e pamjaftueshme sepse e vendos çdo biznes në raport të drejtë për drejtë me sistemin bankar dhe patja e një kolaterali në këtë rast e garancisë nga ana e shtetit është një nga kushtet që bankat kërkojnë, por natyrisht që nuk është kusht i mjaftueshëm për të marrë një kredi nga sistemi bankar. Pjesë e paketës së dytë financiare është edhe shpërndarja e ndihmës prej 40.000 lekësh për punonjësit e larguar nga puna për shkak të situatës së pandemisë. Kjo pagesë nuk është kaluar ende 5.000 punonjësve pasi bizneset ku ata kanë qenë të punësuar nuk kanë aplikuar për të. Mbi 230.000 shqiptarë kanë përfituar deri më sot nga pagat e luftës, por një pjesë ende shumë e madhe nuk kanë marrë asgjë për shkak të mos aplikimit nga ana e punëdhënësve të tyre. Sot ata mund përfitojnë duke aplikuar në faqen online të tatimeve. Pas skadimit të afatit për bizneset më datë 5 qershor, individëve u lindë drejta të aplikojnë vetë, ndërsa për punëdhënësit do të verifikohen rast pas rasti arsyet pse nuk kanë bërë kërkesën tek tatimet dhe do të ndëshkohen me gjop 50.000 lekë për çdo punonjës.
Sipas listës së tatimeve, janë rreth 5.000 punonjës që u lindet drejta e përfitimit, midis tyre dhe shumë shtetas të huaj që punojnë në Shqipëri. Emrin tuaj mund ta verifikoni lehtësisht pranë faqes së tatimeve dhe më pas duhet të plotësoni formularin online për të përfituar nga paketa e dytë financiare. Në të duhet të plotësoni numrin tuaj personal të identifikimit, që e gjeni tek pasaporta ose karta identitetit, të dhënat tuaja dhe NIPT-in e punëdhënësit, datën e largimit nga puna, si dhe detajet e llogarisë bankare ku do të paguhet bonusi prej 40.000 lekësh. Në formular mund të lini gjithashtu numrin tuaj të telefonit dhe adresën e emailit, në mënyrë që të ndiqni procesin tuaj dhe të kontaktoheni nga administrata për çdo problematik. Maqedonia e Veriut raportoi 103 raste të reja me koronavirus në 24 orë dhe 5 viktima, po në kaq kohë ata që ndruan jetë ishin të moshës nga 45 deri në 80 vjeç. Shifrat ditore janë në ulje krahasuar me një ditë më parë, por gjithsesi mbeten të larta dhe shqetësuese për autoritetet shëndetësore atje. Në 24 orët e fundit, ndërkohë janë shëruar edhe 13 pacientë në total që për shpërthimit të pandemisë në Maqedoninë e Veriut janë prekur më shumë se 4.100 persona dhe kanë humbur jetën 193 vetë. Numri i rasteve aktive është mbi 2.200. Vendet europiane zbutën kufizimet kufitare teksa po tentojnë të shpëtojnë pjesën e mbetur të këtij sezoni turistik veror. Qytetarët shumë të kërkojnë vende për të pushuar, por ka edhe nga ata që udhëtojnë për të blerë produkte më të lira. Vendet evropiane zbutën kontrollet kufitare pas 3 muajve izolim, ndërsa rastet me koronavirus janë gjithnjë në rënje. Zyrtarët shpresojnë se lehtësimi i kufizimeve do të lejojë ringjalljen e industrisë së turizmit, që është goditur rënd nga pandemia COVID-19. Në një cep të Evropës, ku Zvicra, Gjermania dhe Franca janë fqinj, zyrtarët lokal u takuan në një urë kufitare për të shkëmbyer fjalë të ngrohta dhe buqeta me lule për të celebruar rikthimin e qarkullimit të qytetarëve. Ky lehtësim në kontrollet kufitare u ktheu mundësinë francezëve që të kalojnë në Belgjik për të blerë cigare më të lira. Erdha këtu pas hapjes së kufive, sepse për 3 muaj kanë blerë cigare në Francë dhe janë shumë të shtrenjta. Këtu në Belgjik kushtojnë sa gjysma e çmimit në Francë. Mora një stek për bashkëshortin tim dhe një tjetër për familjen. Kam udhëtuar 100 kilometra për këto cigare. Përveç kufive toksor janë rihapur dhe ato ajror. Aeroporte në Belgjik, Francë e shumë vende të tjera evropiane patën numra të konsiderueshëm udhëtarësh, por ata duhet të respektonin një sër masash si matja e temperaturës, mbajtja e maskës dhe ruajtja e distancimit social. Spanja nuk ka hapur akoma kufit e saj, por po lejon hyrjen e 1.500 vizitorëve nga Gjermania si pjesë e një projekti pilot për të rikthyer turizmin në javët e ardhshme. Qindra turistë gjerman zbarkuan në Majorka dhe shprehen të kënaqur me këtë mënyrë pushimesh. Ne vim nga Majorka rregullisht dhe nga pamja e parë asgjë nuk ka ndryshuar. Fluturimi ishte pak special për shkak të situatës aktuale. Ndërkohë Greqia lejoi më shumë fluturime ndërkombëtare në aeroportet e saj për të shpëtuar sezonin turistik veror. Në vendet të tjera evropiane, e drejta për të udhëtuar varet nga shteti në të cilin keni jetuar dhe ku po shkoni. Çekia përdor një sistem të veçantë dhe u ndalon hyrjen turistëve nga vende të konsideruara si Portokalli dhe të kuqe, siç janë Portugalia dhe Suedia. Europa ka rinisur rihapjen e kufive të brendshëm, por paqartësitë që shoqërojnë çështjen janë të shumta. Secili vend ka kufizime dhe rregullore të caktuara dhe për të ardhur në ndihmë evropianëve që duan të udhëtojnë gjatë sezonit veror, Bashkimi Evropian lançon platformën Reopen EU. Ajo do të ofrojë informacione në kohë reale mbi kufijt, mjetet e transportit, kufizimet në udhëtime, situatën shëndetësore dhe masat e sigurisë që aplikojnë në secilin shtet. Reopen EU e disponueshme edhe si aplikacion, është pjesë e paketës për transportin dhe turizmin të Komisionit Evropian. Të dhënat do të përditësohen vazhdimisht në varësi të ndryshimit të qasjes së shteteve anëtare. Për shembull, Greqia tha se do të lejonte udhëtimin e lirë pa karantinim për shtetasit e 29 vendeve që konsiderohen si të sigurta, por më vonë e hoqi Maqedoninë e Veriut nga lista. Emmanuel Macron shpalli fitoren e parë ndaj koronavirusit dhe deklaroi Francën zonë të gjelbër. Nga kjo e hënë rihapet gjithçka dhe francezët janë të lirë të udhëtojnë drejt vendeve të bllokut. Franca kthehet në zonë të gjelbërt. Në një fjalim televiziv mbrëmjen e së dielës, presidenti francez Emmanuel Macron
Njoftoi heqjen e shumicës së kufizimeve duke rihapur gjithçka, nga lokalet në ambient të mbyllur te kinemat. Gjithashtu francezët do të jenë të lirshëm të udhëtojnë në Shtetet e Bashkimit Evropian, por për zhvendosjet përtej kufive të bllokut do duhet të presin deri më 1 korrik. Macron tha se Franca e kishte siguruar fitoren e parë, por paralajmëroi se virusi mund të rikthehet. I gjithë vendi do të kthehet në zonë të gjelbër, por kjo nuk nënkupton se virusi ka ikur dhe se mund të ulim vigjilencën. Duhet të jetojmë me virusin për një kohë të gjatë, duke respektuar distancimin social. Vera e vitit 2020 nuk do të jetë si të tjerat, dhe ne duhet të studiojmë evolimin e pandemisë për të qenë gati nëse ajo do të kthehet edhe më e fortë. Nga 22 qershori do të rihapen edhe shkollat përveç atyre të larta. Kreu i Elizes konfirmoi gjithashtu se raundi i dytë i zgjedhjeve lokale, i planifikuar fillimisht për në muajin mars, do të mbahet në 28 qershor. Megjithatë, grumbullimet masive do të mbeten rreptësisht të kontrolluara, pasi, siç tha Macron, janë burimi kryesor i përhapjes së virusit, por ndërsa Franca kontinentale bëhet zonë e gjelbërt, në territoret e Majot dhe Guajanës franceze ku niveli i infektimit është ende i lartë, mbetet në fuqi alarmi portokalli. Mbi 29.400 vet humbën jetën nga COVID-19 në Francë, por javët e fundit situata është përmirësuar ndjeshëm. Industria jetësore e turizmit në Itali ka pak shpresa për rimëkëmbje. Pavarësisht heqjes së kufizimeve dhe rihapjes së kufimeve që prej 3 qershorit, Roma vijon të mbetet e braktisur nga turistët. Italia e ka lënë pas krave periudhën e errët të izolimit, duke rihapur jetën ekonomike dhe sociale dhe duke rikthyer lëvizjen e lirë me Shtetet e Bashkimit Evropian. E megjithatë, Roma e këtij mesi qershori nuk i ngjason as pak asaj që jemi mësuar të shohim gjatë një sezoni të zakonshëm veror, ndërsa shpresa për një rimëkëmbje të shpejtë të turizmit zbehet gjithnjë më shumë. Qyteti antik në këtë periudhë të vitit do të ishte i tejmbushur nga turistët, hotelet do të ishin të gjitha të prenotuara, restorantet plot me njerëz dhe rrugët gati të pakalueshme, por pandemia që gjunjëzoi botën e ka ndryshuar të gjithë këtë. Siç mund ta shihni, nuk ka shumë njerëz vërdall, nuk ka turist, por vetëm roman, të cilët duan të shfrytëzojnë bukurinë e sheshit Shën Pjetër, i cili tashmë është i boshatisur nga këndvështrimi ekonomik, nuk ka asgjë. Ne jemi hapur, por punonjësit vazhdojnë të qëndrojnë në shtëpi. Amfiteatri antik i Koloseut u rihap për publiku në 18 maj me rregulla të reja strikte të distancimit social dhe higjienës, duke lejuar vetëm një numër të kufizuar vizitorësh, vetëm përmes prenotimeve online. Në kohë normale do të kishte pasur radhë të pafund me turistësh që presin me durim për të parë nga afër monumentet simbol të Italisë, por në fillim të qershorit, qyteti i përjetshëm priti vetëm pak vizitorë. Në Via Veneto, rruga ku u xhirua klasiku i Federico Fellinit La Dolce Vita, hotelet luksoze si rallëherë ishin të mbyllura, ndërsa më parë mbusheshin me turistë që kërkonin të përvetësonin pak nga filmi që ndryshoi historinë e kinemas. Monumenti ikoni Fontana di Trevit ka rifituar pak nga gjallëria e humbur gjatë periudhës së izolimit, me një numër turistësh që përfitojnë nga rasti për të bërë foto pa turmat e mëdha në sfond. Edhe Vatikani duket i braktisur, ndërsa fluksi i madh i vizitorëve që dyndeshin drejt selisë së shenjtë tani më është thjesht një kujtim. Kina rikthen masat kufizuese në Pekin pas një shpërthimi të ri të virusit pandemik. Autoritetet shëndetësore po gjurmojnë mbi 200.000 persona të dyshuar për koronavirus. Ndërkohë, situatë shqetësuese paraqitet edhe në Shtetet e Bashkuara dhe Amerikën Latine. Pekini rivendosi masa strikte kufizuese dhe po zhvillon testim masiv të popullatës pas një shpërthimi të ri të rasteve me COVID-19. Epiqendër e përhapjes është bërë tregu më i madh i shumicës në kryeqytetin kinez, gjë e cila ka ngjallur frikë për një rikthim të virusit pandemik. Gjatë të hënës u raportuan 36 raste të reja me koronavirus në Pekin, por autoritetet shëndetësore po gjurmojnë 200.000 persona të dyshuar. Ndërsa për herë të parë pas më shumë se 2 muajsh, ky qytet i Kinës raportoi raste të transmetimit lokal të virusit vdekjeprurës me 12 qershor. Zyrtarët lokal pohojnë se kanë ndërmarrë masat e duhura për të frenuar përhapjen e COVID-19. Kemi mbyllur përkohësisht tregun dhe po testojmë çdo person të lidhur me të. Gjithashtu kemi desinfektuar tregun si dhe mjedisin për rreth tij.
Të gjitha rastet e reja me COVID-19 lidhen me tregun Zinfadi, i cili furnizon pjesën më të madhe të Pekinit me fruta dhe perime të freskëta, si dhe me mishe produkte deti. Kjo vatër e re për hapjeje ka nxitur shqetësim në të gjithë Kinën, me autoritetet që konsiderojnë këtë një periudhë të jashtëzakonshme. Të njëjtin shqetësim me Kinën ndajnë edhe shumë vende të tjera të botës. Një shtim i rasteve të reja është raportuar në disa shtete amerikane, me New Yorkun që paralajmëron të kthej pas izolimin, nëse qytetarët vazhdojnë me shkeljet e masave kundër COVID-19. Ndërkohë shqetësuese paraqitet situata edhe në Amerikën Latine. Në 24 orët e fundit u raportuan mbi 1600 viktima, ndërsa Brazili mbetet vendi më i goditur rënd nga pandemia. Dialogu Kosovë-Serbi do të rifilloj më 27 qershor me një takim në shtëpinë e Bardhë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Konfirmimi erdhi nga i dërguari i posaçëm amerikan për dialogun, Richard Grenell, i cili thotë se Beogradi pranoi të pezullonte përkohësisht fushatën për tërheqjen e njohjeve, ndërsa Prishtina atë të antarësimeve ndërkombëtare. Shtetet e Bashkuara të Amerikës duket se kanë marrë në dorë drejtimin e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë si dhe gjetjen e një marrëveshjeje finale. I dërguari i posaçëm i presidentit Donald Trump për negociatat mes dyja vendeve konfirmoi një takim me 27 qershor në shtëpinë e Bardhë mes delegacionit të Prishtinës dhe atij të Beogradit. Richard Grenell konfirmoi se palët kanë bërë lëshime për këtë rikthim në tryezën e bisedimeve. Ka marrë zotimin nga qeveritë e Kosovës dhe Serbisë që përkohësisht të ndalohet fushata për tërheqjen e njohjeve dhe kërkesa për antarësim ndërkombëtar në mënyrë që të takohen në Washington në shtëpinë e Bardhë me 27 qershor për të biseduar rreth dialogut, shkruan Richard Grenell në profilin e tij zyrtar në Twitter. Ai shton se çdo gjë do të kthehet siç ishte më përpara nëse secila palë do të dalë e pakënaqur me diskutimet e 27 qershorit. Grenell nënvizon se fokusi do të jetë në përparimin dhe rritjen e ekonomive përkatëse. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka komentuar lajmin e të dërguarit të posaçëm të SBA-ve, duke mirëpritur ftesën për rifillimin e dialogut. Kreu i shtetit thotë se udhëheqja dhe mbështetja amerikane kanë qenë gjithmonë vendimtare për të ardhmen e Kosovës. Hashim Thaçi dhe kryeministri Abdullah Hoti nuk arrin në një dakordsi lidhur me drejtimin e delegacionit të Kosovës në dialogun me Serbinë. Të dy referohen kushtetutës, ndërsa kërkojnë rifillimin e bisedimeve për normalizim të marrëdhënieve me Beogradin. Pas shumë përplasjeve në distancë për udhëheqjen e delegacionit të Kosovës në dialogun me Serbinë, presidenti Hashim Thaçi dhe kryeministri Abdullah Hoti u takuan ballë për ballë. Por edhe kjo bisedë mes tyre duket se nuk ka arritur të zgjidhë situatën. Kreu i shtetit pohoi sërish se kushtetuta e përcakton qartë se kush do ta drejtojë ekipin e Kosovës në bisedimet për normalizim me Serbinë. Ne kemi kushtetutën dhe me kushtetutjen të përcaktuara përgjegjësitë institucionale të barzëve të institucioneve, më rëndësi që ekziston vullnet shumë i mirë për koordinim, ne patëm një takim shumë korrekt dhe natyrisht se do të jemi Të njëjtin pretendim pati edhe kryeministri Hoti, i cili kërkoi dhe konsensus të gjerë politik për rifillimin e bisedimeve me Beogradin. Gjithashtu theksoi se kjo është një javë shumë e rëndësishme për Kosovën. Kushtetuta është shumë e qartë në këtë drejtim. Kompetencat edhe të presidentit, edhe të mijat, edhe të institucioneve tjera janë më së qarta, edhe aktgjykimi i gjykatës kushtetuese vitit kaluar është mjaft i qartë në këtë drejtim, siç e kam thënë vazhdimisht, ne kemi role të ndara. Por është e rëndësishme që në këtë proces të jemi koordinuar dhe të jemi së bashku. Ndërkaq presidenti Thaçi komentoi vizitën e përfaqësuesit të Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak për dialogun me Serbinë, duke theksuar se nuk është njoftuar akoma për agjendën. Për këtë arsye, nuk konfirmoi nëse do ta priste atë në zyrë apo jo. Një gjykat në Rusi dënoi me 16 vite heqëlirie ish ushtarakun amerikan Paul Whelan. Ky i fundit u shpall fajtor për spionazh. Ky ndërkohë është një vendim i cili është dënuar nga ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Moskë, që thekson se është një shkelje të drejtave të njerëzit. Madje, ky institucion paralajmëron se dënimi mund të dëmtojë marrëdhëniet mes vendeve. Whelan, i cili ka pasaportë amerikane, britanike, kanadeze dhe irlandeze, u ndalua nga shërbimi sekret rus në Moskë në dhjetor të 2018-s. Ai u kap në flagrancë me një USB me informacione sekrete brenda. 50 vjeçari ka mohuar vazhdimisht akuzën për spionazh dhe pretendon se ky është një kurth i ngritur kundër tij. USB-n e kishte marrë nga një i njohur në Rusi, brenda së cilës mendonte se kishte imazhe të destinacioneve të ndryshme turistike.
Ndahet nga jeta mendimtari Mojkom Zeqo, ky emër i njohur në arkeologji, histori, arti apo edhe në kinematografi e letërsi u largua nga jeta mëngjesin e kësaj të hëne pas një betejë të gjatë me sëmundjen që e mundonte prej vitesh. Mojkom Zeqo shuhet në moshën 71 vjeçare, por lë pas shumë vepra të vyera për artin shqiptar. Tërë njeriu i mesjetës, për shkak të kontaminimeve teologjike, të mungesës lirisë, të inkvizicionit, apo jo, të dogmave të tmerrshme, u qej pafuqishme para mendjes së lirë të Shakespeare. Shuhet në moshën 71 vjeçare një nga intelektualët shqiptar, njeriu i artit Mojkom Zeqo, ka humbur mëngjesin e sotëm betejën me një sëmundje që e mundonte prej vitesh. Autori më shumë se 60 titujve që i lanë brezave një histori të tërë arti, e nisi karrierën si mësues, por e donte aq shumë arkeologjin, letërsinë dhe kinematografin, sa krijoi në këto fusha, duke lënë pas sot një pasuri të madhe për letrat shqipe. Veprat e Mojkom Zeqos janë përkthyer në disa gjuhë të botës, duke tejkaluar kufijtë e vendit të vogël ku ai jetoi, duke përfaqësuar kështu disa herë Shqipërinë në konferenca ndërkombëtare. Në karrierën e tij një rol i rëndësishëm ka qenë edhe piktura, ku mendimtari ju shfaq publikut me 3 ekspozita vetjake. Mojkom Zeqo ishte doktor i shkencave dhe mban titullin mjeshtër i madh fal veprës që la pas. Unë them që gjërat në Momente frike në ndeshjen e kategorisë superiore mes Vllaznisë dhe Bylisit që u zhvillua në Shkodër, nga një dy luftim kokë në kokë në ajër mes futbollistëve Herald Marku i Shkodranëve dhe Andi Hadroj i Ballshiotëve, ky i fundit mbeti i shtrirë pa ndjenja për disa momente, duke friksuar të gjithë pranishmit në Loro Boriçi. Ndërhyrja e stafit mjekësor ishte menjëhershme, madje në fushë u shfaqe edhe ambulanca, por pas disa minutash. Hadroj arriti të përmendej duke rikthyer qetësinë edhe në stadium. Gjithsesi, mbrojtësi 21 vjeçar u largua me barrel nga fusha duke u zvendësuar nga uruguajani Emiliano Mozzone. Kuksi mundi 4-1 flamurtarin e vendit fundit në takimet e radhës të javës së 29, verilindorët nuk e patën as pak të vështirë përballë vlonjatëve, tashmë të rënë nga kategoria, duke zgjitur takimin që në pjesën e parë. Në këtë mënyrë, Kuksi ka ngushtuar diferencën në 6 pikë nga Tirana kryesuese, e cila do të zbres në fushë pas pak minutash në takimin ndaj Teutës në Durrës. Në ndeshjen mes Vllaznisë dhe Bylisit nuk pati fitues. Skuadrat ndan pikët pas barazimit 2-2 duke mbetur në të njëjtat pozicione. Pas kualifikimit të mundimshëm ndaj Interit, Elseid Hysaj rrezikon ta shohë nga stoli finalen e Kupës së Italisë kundër Juventusit. Trofeu në atë që mund të jetë sezoni i fundit me skuadrën do të ishte epilogu më i mirë për kapitenin kuqezi tek Napoli. Mirë, rikthehemi tek Këshilli Politik, ka deklarata publike nga anëtarët, më njoftojnë që është duke folur zoti Damian Gjiknuri. Procesi u dakordsuan gjithë proceset që lidhen me identifikimin elektronik, kompetencat e zëvendës komisionerit për këtë proces, çështjet e financimit zgjedhjeve, u dakordsuan për dispozitat që kishin përgatitur ekspertët, angazhimin që ka marrë qeveria për të dyfishuar fondin publik për fushatën zgjedhore, si dhe rënia dakord e pranimit të raportit që kemi thënë me kohë, të raportin 1/3, pra financim publik me financim privat. Nesër do të vazhdojmë mbledhjen tjetër në ora 5 për shpresojmë për të përfunduar të gjithë amendimet e kodit zgjedhor. Po ka akoma çështje siç është pjesa e KQZ-s dhe disa elementë që kanë bënë me fushatën zgjedhore që Partia Demokratike donte çik më shumë kohë për të ardhur me disa formulime. Për çfarë nuk vini dakord për KQZ-n, zoti Gjiknuri? Ne nuk kemi pas diskutim, besoj nesër do të kemi, shpresoj që nesër dhe është në interes në Partisë Demokratike dhe të gjitha palëve që nesër ta mbyllim ligjin zgjedhor përfundimisht. Pra, draftet janë, ju i keni marrë, ka akoma disa pika për të diskutuar, ata thanë që kërkojnë më shumë kohë për të konsultuar me ekspertë e tyre, dhe ne shpresojmë që ata do vinë nesër përfundimisht me dispozita përfundimtare. Vajza e George Floyd është zyrtarisht aksionere e kompanisë Disney. Aksionet janë në dhuratë e këngëtares së njohur Barbra Streisand për 6 vjeçaren vdekja e të atit të së cilës ka sjellë një zinxhir protestash në mbar botën kundër racizmit.
Vajza 6 vjeçare George Floyd është zyrtarisht aksionere e Disney. Aksionet janë dhurate e ikonës së Hollywood dhe këngëtares së famshme Barbara Streisand, e cila gjeti këtë formë për të mbështetur 6 vjeçaren pas vdekjes së të atit, ngjarje e cila ngriti botën në këmbë në protesta kundër racizmit. Voglushja ka ndarë disa foto në rrjetet sociale duke treguar certifikatën e pronësisë së aksioneve dhuruar nga Streisand. Në faqen e Instagramit, fotoja shoqërohet me një falenderim të voglushes. Tashmë jam një aksionere e Disney, faleminderit Barbara. Në postim nuk ka detaje se sa është vlera e aksioneve që 78 vjeçaria i dhuroi Xhanas. Bashkë me aksionet, Streisand i dhuroi voglushes edhe 2 albume të saj. Kanë qenë të shumt personazhet e njohur të cilët kanë ofruar mbështetjen e tyre për vajzën e George Floyd. Më herët këtë muaj, bordi drejtuesi i Universitetit të Teksasit të Jugut u ofrua të jap një bursë të plot studimi për Xhanan. Po ashtu, reperi Kanye West dhuroi $2 milion për arsimimin në kolegj të voglushes. Një shifër e tillë është arritur të mblidhet edhe në një llogari të hapur për 6 vjeçaren dhe nënën e saj. Ju falenderojmë shumë për dashurinë dhe suportin që po tregoni për ne. Ishte falenderimi i Xhanas dhe nënës së saj, Roxy Washington. Shkëputemi për një hapësirë të shkurtër, do të kthehemi pas pak me të tjera zhvillime. Transmetim të drejt për drejt në ditarin e mbrëmjes këtu në A2 CNN. Si të shëndoshëm pak më herët, ka përfunduar mbledhja në Këshillin Politik për reformën zgjedhore. Kemi ndjekur fjalën e zotit Damian Gjiknurit dhe pak minuta më parë ishin dhe 2 përfaqësuesit e opozitës, zoti Oert Bylyk Bashi dhe zoti Vasili, cilët dolën nga mbledhja. Ka patur dhe një deklaratë të zotit Bylyk Bashi, por për detajet ne do të kemi komunikim të drejtë për drejtë sërish Klementina Cenkollarin, e cila ka ndjekur gjatë gjithë këtyre orëve mbledhjen e sotme të Këshillit Politik. Klea, të përshëndes edhe një herë. Atëherë pak më herët zoti Gjiknuri tha që opozita kërkon kohë që të diskutojë me ekspertët e saj në lidhje me riformatimin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, po ndërkohë duke qenë se ndoqë edhe deklaratën e zotit Bylyk Bashi, çfarë mund të na sjellësh? Po janë 2 çështje të cilat janë dakordsuar përmes ndryshimeve teknike duke u përmbyllur kështu në amendamentet për kodin zgjedhor që lidhen me identifikimin biometrik të zgjedhësve dhe me finansimin e partive politike. Opozita përmes zotit Oert Bylyk Bashi tha se ka marrë garancinë dhe tashmë është shkruar e zeza në të bardhë se në zgjedhjet e ardhshme në të gjithë Shqipërinë do të bëhet i mundur identifikimi biometrik i zgjedhësve, çka sipas zotit Bylyk Bashi shmang votimin në më shumë se sa një herë apo mbushjen e kutive të votimit. Çështja e dytë për cilën është gjetur dakordsia lidhet me finansimin e partive politike, ku tashmë në këtë draft çfarë mungon të ditën e dieshme është ndërhyrë, ku është vendosur dyfishimi i parave që do të marrin nga buxheti i shtetit partitë politike, por ka mbetur po njësoj pragu që duhet kenë marrë të paktën 1% të votave në zgjedhjet e fundit të njëjtit të llojit. Paktën këto janë 2 çështje të cilat i përmendi edhe zoti Damian Gjiknuri, bashkëtar i Komisionit për Reformën Zgjedhore. Çështja e KQZ-s në gjykimin e opozitës përbën një nga çështjet themelore, prandaj është marrë më shumë kohë. Pritet që nesër të nis diskutimi edhe për Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Vullneti që zoti Damian Gjiknuri shprehu ishte për ta përmbyllur gjatë ditës së nesërme të gjithë dokumentin zyrtar final për ndryshimet në kodin elektoral. Megjithatë, diskutimet mund të çojnë edhe në më shumë orë apo ditë pune se sa ajo e nesërmja. Gjithsesi, palët kanë rënë dakord që do të rikthehen përsëri këtu në Pallatin e Kongreseve nesër në orën 17 për të diskutuar çështjet e radhës. Pak ditë dhe pak javë më herët u fol për shkeljen e afateve, Klementina, përpara arritjes marrëveshjes në rezidencën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ti përmendë që nesër do të ketë një takim tjetër dhe siç të ndoqëm, pra do të ketë diskutime të tjera. Edhe nesër pra nuk do të kemi një dërgim të draftit final, apo jo, në komisionin e posaçëm. Jo, mundësia për të shkuar nesër është pothuajse e pamundur, pasi edhe nëse dakordsohen çështjet, duhet që të rishihet të gjithë dokumenti përpara se të shkojë finalizuar në Komisionin e Posaçëm për Reformën Zgjedhore, por çështja është që tashmë palët duhet kenë angazhimin dhe vullnetin për ta përmbyllur gjatë ditës së nesërme të gjithë diskutimin, edhe pse diskutime teknike duhet të ndërhyrje teknike, sikurse thon anëtarët e grupit negociator, marrin kohën e tyre. Megjithatë duhet thënë se si nga Partia Demokratike
dhe nga Partia Socialiste, qëndrimi që u shpalës sot ishte për ta përmbyllur sa më parë këtë dokument, ndryshimet që do të pësoj kodi elektoral, që të paktën sipas çfarë ura tani dakord, shqiptarët do të kenë mundësi të identifikohen në mënyrë biometrike në zgjedhjet e ardhshme dhe do të paguhen më shumë para nga buxheti i shtetit për partitë politike në zgjedhjet e ardhshme, pasi do të dyfishohet buxheti. Ndërkohë, deklarata tjera, besoj është dhe zonja Ditari, e cila ka qenë në mbledhje gjatë ditës së sotme, nuk priten më të tjera, apo jo? Zonja Ditari në fakt është larguar pa patur një komunikim me përfaqësuesit e medias, por sillim në vëmendje qëndrimin që ajo ka pasur herën e fundit në mbledhjen e grupit negociator, në gjykimin e saj kontributi që ajo duhet të jepte në këshill dhe në grupin e punës ka përfunduar dhe tashmë betejë sipas zonjës Ditari duhet të zhvendosej në institucionin e Kuvendit të Shqipërisë, ku ajo do duhet të luftonte për të përmbyllur atë që e konsideron si premtimin që u ka dhënë shqiptarëve për t'i mundësuar atyre më së paku lista të hapura zgjedhore. E qartë, unë të falenderoj për përcjelljen e informacioneve, ishim me Klementina Cenkollari. Drejtoresha e kopshteve dhe çerdheve në Bashkinë e Tiranës në një komunikim me mediat tha se një pjesëtar i stafit të çerdhes 16 në kryeqytet dyshohet si i infektuar me COVID-19. Për këtë arsye, gjithë stafi edukatorëve që kanë shërbyer atje, si dhe 53 fëmijët, do të vetë karantinohen, ndërsa institucioni do të qëndrojë i mbyllur për një periudhë 14 ditore. Ditën e djeshme, ditën e diel, operatori shëndetësor vendor i Tiranës na ka bërë me dije që dyshohet për një rast tek stafi i çerdhes 16. Menjëherë morëm masat që do të thotë ridezinfektuan për të tretën herë dje në mbasdite çerdhen 16 dhe larguam nga çerdhja atë grup edukatorësh dhe sanitarët, meqense punojnë në të gjitha ambientet, që ditën e djeshme që sot mos ishin në ambientet e çerdhes. Gjatë ditës së sotme, Inspektorati Shëndetësor, Shtetëror Shëndetësor, ka dalë me një vendim ku, me një vendim të ndërmjetëm, pezullon shërbimin për një afat kohor 14 ditor. Në mënyrë të tillë që gjithë stafi i çerdhes është pjesë e hetimit epidemiologjik. Sot në çerdhe kanë qenë 53 fëmijë, janë 16 edukatore, përgjegjësia e çerdhes dhe 5 zonja që janë stafi mbështetës i çerdhes. Situata e krijuar ditët e fundit me numra më të shtuar se sa të prekurit gjatë vetë karantinës na ka rindezur edhe një herë dritën e kuqe brenda vetes se çfarë po ndodh. Teksa institucionet përgjegjëse thonë se nuk ka kthim pas, të paktën për një mbyllje të dytë, nuk e thonë këtë nëse ka apo jo një valë të dytë. Vetëm sot ishin 69 raste zyrtarisht konfirmuara, një fakt ky që na vën në pikë pyetje nëse ishim më mirë atëherë kur ishim keq. Me fjalë të tjera, këto shifra nuk raportoheshin as atëherë kur frika ishte në kulm dhe kur u mbyllëm totalisht. Imazhi i mjekut që kemi të ftuar sot në studio për të folur për këtë temë është aq i njohur sa ndoshta s'ka nevojë as për prezantim. Faleminderit që jeni sot me ne, doktor Pipero, për të na hequr ndoshta frikën që është rritur këto ditë prej numrit të infektuarve. Menjëherë do donim t'ju pyesnim, a ka vend për frikë të reja apo na mjafton frika që kemi që prej muajit mars? Unë besoj që edhe frika që kemi pasur në gjatë muajit mars, besoj ka qenë e panevojshme, gjithnjë ka qenë nevojshëm kujdesi, aq më pak duhet ketë vend për frikë dhe për panik tani. Pasi ky virus edhe pse me shumë të panjohura fillimisht tashmë jo nga ne, po kudo nga kolekta njihet më mirë. Shifrat janë natyrisht kokforte, por mos harroni që në fillim neve ishim tërësisht apo mbyllëm tërësisht në kuadër të masave të distancimit social, të cilat ishin jo vetëm të nevojshme, por dhe të domosdoshme. Ishte një periudhë gjatë të cilës virusi i kishte çdo gjë të panjohur për ne, ndërkohë tani që jemi hapur, ekspozimi është më i madh, mundësia për të rënë në kontakt me virusin më e madhe, mundësia për të infektuar është më e madhe, por nuk ka vend për krahasim kjo periudhë e dytë e epidemisë në vendin tonë me periudhën e parë të saj. Pra, dua t'ju them që sinqerisht mua si specialist, kolegët tanë gjithashtu, nuk na trembin rastet pozitive, natyrisht na bëjnë, si thua, në thojza një thirrje
për të pasur kujdes edhe ne, por për të transmetuar si të themi apelin për kujdes edhe qytetarëve njëkohësisht, e madje të thosha më gjerë se sa qytetarët, punëdhënësit kryesisht për të respektuar protokollet, ndërkohë që për qytetarët disa kolegë të mi të huaj sot, shkencëtarë do thosha të mëdhej, thoshin dy gjëra duhen respektuar, 1+1, do më thënë distancë fizike dhe maskë atje ku është e nevojshme. Megjithatë, doktor, çfarë tregon ky numër i madh rastesh i ditëve të fundit? Pra, flitet se kanë ardhur për dy arsye, ose nga që është rritur numri i testeve, ose vërtet ka një shtim të infeksionit këto ditë, cila është? Kryesisht unë i referohemi numrit të rasteve të shtuar në spital dhe situatës së tyre shëndetësore. Numri i shtuar i rasteve pozitive, ja u thash pak më sipër, neve nuk na shqetëson sepse praktikisht po të keni lexuar me vëmendje edhe buletinin e ministrisë, pjesa më e madhe janë kontakteve. Numri testeve natyrisht është shtuar sepse neve jemi tashmë më të ekspozuar, jemi të hapur, ka qarkullim, janë afërsisht 100% e ndërmarrjeve ndoshta më pak të hapura, pra jemi më shumë të ekspozuar dhe natyrisht ka më shumë mundësi për të kontaminuar. E rëndësishme shumë është që koha e ekspozimit të mos jetë maksimale në mënyrë që edhe nëse bëjmë kontakt me virusin të mos sëmuremi, por të kemi mundësi për të formuar antitrupa. Pra, dua t'ju them që numrat e shtuar nuk na friksojnë, nuk na vënë në panik, na bëjnë, si thua, apel për më shumë kujdes. Në fakt, në vijim të pyetjes që sapo ju bëra, nëse do të ishte vërtet arsyeja shtimi i rasteve, atëherë bie që nëse në fillim janë bërë shumë pak testa, atëherë edhe rastet që dilnin shumë pak në fillim të pandemisë nuk tregonin numrin e vërtet, mund ta themi këtë? Jo, nuk është kështu. Masat e distancimit social ishin, do të thosha, unë kam thënë vazhdimisht, ishin drastike, por nuk ishin ekstreme. Pra, në qoftë se në atë periudhë ne do kishim qenë të hapur, ju garantoj që numri i rasteve pozitiv apo të shtruar në spital në atë kohë, në qoftë se do kishim qenë të hapur, do kishte qenë minimumi 10 herë më i madh. Pra janë dy faza që nuk mund t'i krahasoj me njëra tjetrën në të gjitha aspektet, do të thosha. Ndaj u them që numri i shtuar i rasteve sot pas hapjes totale na bën si thua kujdes për kujdes ose një apel për kujdes, jo për të tërmbur, jo për të friksuar. Ndoshta jam nga ndër të parët që kam thënë që situata, numri i rasteve të shtuar në spital, gjithashtu, natyrisht, numri i shtuar i rasteve në spital është tregues i rëndësishëm, por ju them që një pjesë e konsiderueshme e tyre janë në gjendje mesatare, një pjesë më e vogël në gjendje të rënduar dhe shumë pak shumë rënd. Prandaj do të thosha që nuk ka vend për krahasim, por ka vend për kujdes të shtuar. Dhe kujdesi i shtuar çfarë do të thotë për mua? Kujdesi i shtuar do të thotë distancë fizike 1 metër, 1 metër e gjysmë larg nga njëri tjetri dhe atje ku in extremis nuk e kemi mundësinë për të ruajtur këtë distancë, duhet të vendosim patjetër një maskë. Pra, dua t'ju them që virusi vazhdo të qarkullojë dhe me sa duket, virusi do vazhdojë të qarkullojë, natyrisht me më pak raste numrash të shtruar në spital, por do të vazhdojë të qarkullojë. Pra, neve duhet të mësohemi me këtë gjë derisa natyrisht të kemi në duart tona ne mjekët në radhë të parë një vaksinë apo një medikament më efikas. Besoj që shumë shpejt do të kemi një vaksinë dhe ky është një lajm shumë i mirë. Ndërkohë, ditët e fundit është QSUT-ja, e përmendët dhe ju, vatër, me shumë infermierë dhe mjekë të infektuar dhe që përbëjnë edhe një vatër 3, po e quajmë, por që në fakt duhet ishte e kundërta. Çfarë po ndodh në QSUT vërtet, doktor Piper? Është mjaft e vështirë, do të thosha spitalet, veçanërisht spitalet e mëdha, të shpëtojnë. Është mjaft e vështirë të shpëtojnë kësaj pasoje, sepse ekspozimi është relativisht i gjatë. Jo të gjithë pacientët që vinë në spital mund të diagnostikohen, sepse pozitiviteti edhe atëherë kur bëhen teste, pozitiviteti i testeve është 85-90%, pra gjithmonë ka një gap, gjithmonë mund të shpëtojnë 10-15% e rasteve që shtohen në spital, edhe pse mund të ekzaminohen, mund të shpëtojnë të jenë pozitiv, apo të jenë falso negativ, pra mundësia për të hyrë një rast pozitiv në spital ekziston. Natyrisht është shumë e rëndësishme
të respektojnë protokollet. Dhe protokoll do të thotë në radhë të parë maskë, në radhë të dytë bluza apo veshja, në radhë të tretë kohë ekspozimit e shkurtër, pra janë disa indikatorë të rëndësishëm të përshkruar në protokollet të cilat duhet respektohen. Me këtë nuk dua të them në asnjë mënyrë që do thosha faji në thonjza është i pacientit që vjen, neve duhet të kërkojmë llogari dhe vetes për respektimin e protokolleve të vizitës, të kontrollit, të sjelljes ndaj pacientëve në spital. Në fakt, ka qenë shumë temë nxehtë shkalla e mbrojtjes dhe se çfarë ofroi stafeve mjekësore nëpër spitale, jo vetëm në Shqipëri. Ju besoj e shihnit këtë situatë, pra të paktën këtë 2 javëshin e fundit në QSUT, e shihnit në nisje të pandemisë? Unë kam të vështirë të jap një konkluzion në lidhje me pyetjen tuaj, sepse vëmendja ime dhe kolegëve të mi është të përqendruar kryesisht brenda spitalit infektiv dhe neve, unë së paku kam dalë pak ose as pak. Pra, kjo është një situatë që vazhdon të analizohet dhe përgjegjësi të thosha qoftë e stafeve institucionale të qendrës spitalore universitare në Tereza, e drejtuesve gjithashtu, kolegëve tanë epidemiolog, pra nuk mund të jap dot një do thosha konkluzion që ti rezistoj kohës për të thënë që ishte, apo si ishte u bë, apo s'u bë, u respektua, apo s'u respektua protokolli. Dua të them që është e rëndësishme të respektohet dhe të respektohen protokollet kudo në institucionet tona shëndetësore në mënyrë që të minimizojmë mundësinë e ekspozimit dhe të infektimit të personelit shëndetësor. Provimet e maturantëve, hapja e plazheve, i sollëm si shembull mos ndoshta kanë edhe këto një rol pra në shtimin e rasteve, mund ta themi këtë? Dua t'ju them që kjo ishte një pandemi historike, por na dha dhe një mësim historik. Në rast se në fillim të saj nuk dinim asgjë dhe morëm ato masa që morëm kudo në botë, edhe pse në disa vende nuk respektuan, tashmë mësimi historik i saj është që distanca fizike dhe maska, krahas tyre higjiena e duarve janë të mjaftueshme për ta mbajtur në kontroll epideminë. Ndaj jeta duhet dhe do të vazhdoj. Ndaj dhe vazhdoj të kam ngulur që nuk ka arsye të kemi kthim mbrapa. Aplikimi do thosha drastik i masave të distancimit social nuk ishte zgjidhje, kishte synim të ulte dëmin e goditjes së parë, e valës së parë. Tashmë jeta duhet të vazhdojë dhe ne duhet të dimë si të bashkëjetojmë për ta minimizuar në mënyrë të vazhdueshme dëmin e virusit. Ka fakte kokforta sot, ka studime të besueshme që virusi e ka humbur dhe transmetueshmërinë edhe virulencën. Ndaj, neve duhet kemi në konsiderat që krahas këtyre 2 indikatorëve të rëndësishëm për ta mbajtur në kontroll epideminë, të respektojmë dhe një indikator të tretë apo të aplikojmë dhe një indikator të tretë, i cili është tërësisht njerëzor, tërësisht përgjegjësia jonë, distanca fizike dhe maska në mjediset publike. Kaq e thjesht është për ta mbajtur në kontroll pandeminë. Dhe pikërisht për këtë arsye, unë jam sinqerisht të them, jam vërtet shumë i qetë, edhe pse mjaft i larkuar së bashku me kolegët e mi, po jam shumë i qetë që shumë shpejt edhe kjo që shumë kush mund ta konsideroj si një valë të dytë dhe që nuk është valë e dytë, do të vihet shumë shpejt në kontroll. Është një zhvillim i ditës së sotme dhe dua t'ju pyes për këtë. Jemi 2 javë pas hapjes së kopshteve dhe çerdheve. Sot ndërkohë një prej tyre në kryeqytet bëhet fjalë, çerdhja numër 16 është mbyllur për shkak të dyshimeve, siç tha dhe përgjegjësia e këtyre institucioneve në Bashkinë e Tiranës. Në fakt, doktor Pipero, a ju ju kanoset një rrezik më i madh këtyre institucioneve apo janë të targetuar njësoj në këtë situatë? Fëmijët janë pak ose as pak të rrezikuar. Kur them pak, mund të infektohen dhe nuk sëmuren, kur them as pak, mund mos infektohen fare. Por bëhen përçues ama. Nuk e transmetojnë sëmundjen fëmijët, mos keni asnjë lloj meraku, një herë tjetër do t'ja shpjegoj pse, por nuk e transmetojnë sëmundjen. Jo, është e rëndësishme ta përcjellim edhe këtë sepse ka nevojë për një qetësi publike. Dhe unë dua të jap konsideratën time që mund të dalë një rast pozitiv në një çerdhe, mund të dalë dhe një rast tjetër nëse pas testën e çerdhe, nuk duhet të nxitohemi ta mbyllim çerdhen.
duhet të vazhdoj jeta. Neve duhet të respektojmë protokollin. Doli pozitive ajo zonja edukatore, duhet dojë mos kontakti afërt i saj 7 deri 10 ditë të mbahet në mbikëqyrje. Pra unë personalisht nuk do ta rekomandoja dhe nuk e quaj zgjidhje. Nuk e quaj zgjidhje mbylljen e një qerdhe apo të dy qerdheve derisa pasese. Apo se ndoshta nuk u përgjigj pyetjes saj, fillojnë provimet tashti, se edhe ne kemi studentë tanë do fillojnë provimet. Është e rëndësishme të respektojmë protokollet. Po respektojmë protokollet, nuk duhet të kemi frikë pse doli një rast pozitiv. Absolutisht duhet ta hetojmë thellësisht, prandaj e kam thënë përpara 4 javësh, duhet hetim inteligjent. Pra, ne nuk duhet kemi kaq shumë frikë tash pse një rast doli pozitiv. Ai mund të jetë pozitiv, asimptomatik, ndoshta nuk e transmeton sëmundje fare, një maskë aty mjafton për të qenë të sigurt dhe natyrisht ai person duhet të qëndrojë në shtëpi dhe personat kontakti i afërt duhet të mbajtur 7 deri 10 ditë në monitorim për një zhvillim të mundshëm, por personalisht nuk do ta këshilloja të nxitojmë menjëherë dhe të mbyllim qerdhen. Ku do shkojmë pse e mbyllim qerdhen? Unë kam kohë që kam rekomanduar hapjen e qerdheve edhe të kopshteve, sepse është dokumentuar që fëmijët 0 deri në 10-12 vjeç nuk e transmetojnë sëmundjen, nuk rrezikohen nga virusi, edhe por rrezikohen fare pak ose as pak. Pra duhet dojë mos të marrin vendime të pjekura këto lloj vendimesh, por nuk është zgjidhje mbyllja. Pra nuk do të varpojmë të mbyllja pse doli një person. Dëgjova dhe Bashkia e Durrësit sepse kanë dalë 2 persona pozitiv të mbyllin bashkinë. Jo më jo. T'ju japim shërbim qytetarëve dhe të respektojmë protokollet. Pse dolën 2 persona pozitiv, absolutisht asgjë nuk ka. Po të bëjmë një testim depistues tashti në mbar vendin, 10-15% e gjithë personat të testuar apo të depistuar do dalin pozitiv. Çfarë do thotë kjo? Do thotë që ta mbyllim? Jo. Mund ta themi që vera është ende përpara, zoti Pipero, plazhe, turistët gjithashtu, ndërkohë një charter nga Bielorusia para 2 ditësh me turistët e parë, erdhi mbriti në vendin tonë. A mund të themi çfarë rreziku përbëjnë këta turistë, sepse ndoshta vendet prej nga vinë janë edhe zona jo të sigurta fort, mos po rrezikojmë më shumë se ç'duhet për hir të turizmit? Është e rëndësishme t'ju masim temperaturën. Është i vetmi indikator ose e vetmja mundësi që kemi për të shikuar nëse njëri nga ato ka apo s'ka, do thosha, zhvillim mundësisht të sëmundjes. Duhet të mirëpresim jo një charter, po disa chartera, nuk duhet kemi frikë nga turistët. Natyrisht, duhet paraprakisht të shikojmë apo të marrim një informacion rreth situatës epidemiologjike atje, duhet të shikojmë, do thosha ndoshta edhe moshën e turistëve, po ju garantoj që ata që vinë këtu janë të shëndosh dhe të shëndetshëm. Ata vinë, shkojnë punë e tyre, bëjnë plazhin, ta kalojnë gëzuar, nuk duhet kemi frikë në këtë periudhë. Në këtë periudhë po ju jap një këshill kam. Në këtë periudhë për ne që dalin, për ata që vjen në plazh, për ata që shkojnë në punë, mjafton distanca dhe maska atje ku duhet. Të vetmit që duhet kenë ende më shumë kujdes janë moshat e vjetra dhe të smurt kronik. Edhe në plazh me maskë, doktor? Askusht urdhë. Edhe në plazh me maskë? Jo, harrojnë maskën në plazh, në plazh të ruajnë distancën atje midis çadrave. Kjo është më e rëndësishme. Dhe e kam thënë, maska përdoret in extremis atje ku ne nuk ruajmë dot distancën 1 metër, 1 metër gjysmë. E qartë. Pra, grup mosha e cila duhet të ketë kujdes janë të moshuarit dhe të smurt kronik. Pjesa tjetër e popullsisë në këtë fazë e në vazhdim nuk është më e rrezikuar si më parë, përkundërës. Duke qenë se u pyeta për turizmin, besoj do të ketë një kategori edhe këtë vit, edhe duke llogaritur krizën ekonomike, por që do guxojnë të dalin, për shembull në Greqi, besoj do ketë akses nëpërmjet paketave turistike. Çfarë kujdesi është guximi i tepruar ky i daljes këtë sezon veror? Nuk është guximi i tepruar, është pjesë e përditshmërisë së jetës, mjafton të respektojmë këtë që thash pa. Është vërtet shumë e thjeshtë, more, e kanë thënë kolekta 1+1 është shumë e thjeshtë. Distancë fizike, atje ku nuk mundesh vendos maskën, hyrje në mjedis publik vendos maskën. Kaq mjafton për të qenë të sigurt dhe të qetë. Ju përmendët pak më herët vaksinën, doktor. Keni kaq besim, shohim një qetësim fakt madhe tek ju, edhe tek kolegët tuaj? Kam shumë besim. Vaksina do të
përkundër asaj që mendoja unë që do jetë në fillim të vitit tjetër, do të jetë brenda fundit të këtij viti. Informacionet që kemi për fazën e dytë të testimit të vaksinave në grupe të mëdha popullatash, mbi 20-30.000 veta, janë shumë optimiste. Natyrisht, e vetmja pikpyetje është kohëzgjatja e fitimit të imunitetit, se që fitohet imunitet, kjo është e padiskutueshme. Pra lajmet janë jashtëzakonisht mira sa e takon vaksinës, përdorimit të serumeve të personave që kanë kaluar COVID-19, madje të thosha ka lajme shumë të mira dhe për skema mjekimi më avanguard, më të përparuar dhe më efikase ndaj COVID-19. Por fakti që organizmi prodhon antitrupa neutralizues dhe vaksina ka bërë të njëjtën gjë është lajmi më i madh dhe më i mirë që kemi marrë kohët e fundit apo javët e fundit nga kolegët tanë që punojnë në këtë fushë në disa vende të mëdha të botës. Doktor, duke parë qetësinë tuaj dhe relaksimin, po e quaj, relaksimin tuaj, mos jemi trembur kohë gjatë gjithë kësaj periudhe? Pra, duke ju ndjekur duke folur për vaksinën, Frika është njerëzore, mua më keni pyetur disa herë dhe unë ju kam thënë që kam pasur frikë. Frika është njerëzore, në fundit nuk është logjik, është instinkt. Por unë po ju them që nëse neve distanca dhe maska na bëhet instinkt, neve jemi të fituar përfundimisht ndaj këtij virusi, do thosha jo frika. Shtatori, muajt e vjeshtës, çfarë duhet presim me uljen e temperaturave? Ka një shtim të agresivitetit virusit më tej? Çfarë mund të themi në këtë moment? Me sa shoh unë, po dhe me sa lexoj nga informacionet që na vijnë nga kolegët tanë në përbot, ky virus rrugën e transmetimit e ka respiratore, pra sillet në transmetim si një virus respirator. Indikatorët e tjerë nuk i ka si çdo virus respirator. Viruset respirator kanë sezonalitet. Ky virus, me sa duket, nuk e respekton këtë normë të përgjithshme të viruseve respirator. Edhe me sa duket do ketë një vazhdimësi. Kur më kanë pyetur do ketë apo s'do ketë një valë të dytë në fund të shtatorit apo në fillim të tetorit apo në fund të vjeshtës dhe në fillim të dimrit, kam thënë që mendimet janë të ndara, të dyzuara në botë. Ka një pjesë të madhe kërkuesi shkencor dhe kolegës tanë që mendojnë që do të ketë një valë të dytë, madje ka nga ata që thonë do jetë më fuqishme. Ka një grup tjetër që thonë nuk do të ketë. Dhe natyrisht unë me bindje, pa fakte në dorë, po me bindje i përkas këtij grupit dytë që them nuk do të ketë. Por, mos harroni, është mjaft e vështirë të bësh parashikime të sakta për këtë virus. Më e mundur është të kemi një vazhdimësi për disa kohë që mund të zgjasë një vit apo një vit e gjysmë të këtij virusi midis nesh derisa dali vaksina, por duke ardhur gjithnjë e në rënje, qoftë agresiviteti, pra virulenca, qoftë transmetueshmëria. Dhe gjithsesi kam thënë, sidoqoftë, edhe nëse në thojza, do thosha, edhe nëse do të ketë një valë të dytë, natyrisht nëse, po e nënvizoj, nëse virus nuk poson ndryshime gjenetike dhe të gjitha gjasat janë, studimet e dëshmojnë këtë që struktura gjenetike e këtij virusi është mjaft e qëndrueshme, të gjitha gjasat janë të mos kemi një ndryshim gjenetik, e nëse nuk kemi një ndryshim gjenetik, edhe nëse do të ketë një valë të dytë, ju garantoj që ajo do të jetë shumë herë më e butë, me impakt shumë të vogël në shëndetin e popullatës kudo në botë, me kapacitete më adekuate, me një numër të madh qytetarësh kudo në botë të rënë në kontakt dhe të fituar imunitetin, me një ndërgjegjësi më të madh e kështu me radhë. Pra dëmi do jetë më i vogël. Gjithsesi unë nuk e mbështes rikthimin e valës dytë, unë mbështes më shumë mundësinë e një vazhdimësie të këtij virusi, por me tregues që do vinë gjithnjë në zbutje. Ka patur një periudhë që nuk e kemi parë nëpër media, nëpër ekrane, në një farë mënyre kur ka mungesë doktorësh, mjekësh edhe të kolegëve tuaj nëpër media, nëpër intervista është gjë e mirë, sepse do të thotë që kemi një situatë pozitive, po për ta shkrirë pak bisedën, edhe pse jemi në fund, ju kishte marrë malli për daljet publike? Jo, për dalje publike natyrisht në për këtë situatë nuk na merr malli, po për të komunikuar me qytetarët po. Keni qenë gjithnjë i gatshëm, unë ju falenderoj që na sillni gjithnjë informacion dhe jeni në bisedë me ne për të cilë dhe transmetuar qetësi sidomos tek publiku. Faleminderit juve, sinqerisht
është domosdoshmëri komunikimi me qytetarët përmes jush për këto që thamë dhe më lejoni t'ja përsëris edhe një herë, është mjaft e thjesht për ta mbajtur nën kontroll edhe më tej vazhdimin e epidemisë në vendin tonë, duke ruajtur distancën fizike, duke vendosur maskën atje ku duhet, veçanërisht në mjedise publike, po sidomos atje ku nuk respektojmë dot in extremis distancën dhe higjiena e duarve natyrisht është gjithsesi parësore. Kaq mjafton. Doktor Pipero, ju uroj një mbrëmje të qetë. Faleminderit. Faleminderit juve. Shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare, do të kthehemi pas pak me të tjera zhvillime. Jemi sërish në transmetim të drejtë për drejtë. Pas protestave, disa ditore maturantët ju nënshtruan testit matematikës me ndryshimin e bërë nga Ministria. Pas 2 ore gjysmë provim, të rinjt thonë se teza ishte me pyetje brenda programit mësimor dhe ndryshe nga testi i letërsisë. Ndërkohë, një grup i vogël maturantësh vijuan protestën përpara Ministrisë së Arsimit. Maturantët janë rikthyer në shkolla për provimin e 3 të matematikës. Pas protestave disa ditore dhe vendimit të Komitetit të Maturës Shtetërore, provimi zgjati si në kushte normale, 2 ore 30 minuta, ndërsa hyrja në shkolla dhe qëndrimi në klasa u bë sipas protokolleve mbrojtëse ndaj COVID-19-s. Në përfundim të provimit, nxënësit japin opinionet e para në lidhje me nivelin e vështirësisë së testit. Në ndryshim me programin me testin e letërsisë nuk patëm diçka që se kishim hasur më përpara ose ndonjë gërç, thjesht ishte sipas programit orientues, tezë normale. Të mjaftoi koha? Ishte 2 orë gjysmë ishte mjaftueshme. Këtë herë po, domethënë, nëse do kishim 2 orë, ndoshta nuk do na dilte. Po e dinim që nuk kishte ndonjë personin në kohës edhe punoja mjaft mirë. Po një alternativë mund ta shkëmbenit? Jo shumë, mund kem ndihmuar çik çunin para se ishte ngelës edhe merdi keq, po që jo, nuk është se folëm shumë, për shkak që ta diskutonim tamam një ushtrim. Si ja tregoje alternativat? Kthesha vetë shifte vetë. Unë thjesht punoja edhe i shifte vetë. Telefonin e kishit? Jo, vetë makinë llogaritse, laps, kartinë identiteti këto. Pas provimit të matematikës, nxënësit janë një orë dhe me çelësin e përgjigjeve të letërsisë, ku kanë konstatuar gabime në shumë nga pyetjet, për të cilat dolën edhe në protestë. Çelësin e përgjigjeve e parë, disa alternativa më dukën jashtë logjikës fare, disa prej tyre. Sa kishe gabim? Gabim nuk është se i numërova, po deri në 10 gabime kisha. Deri në 10 gabime dhe pjesën më të madhe kisha bërë te gjua, tek pjesa e letërsisë. Po ky test realisht i letërsisë nuk ishte test i mirë. Ministria e Arsimit ka vendosur të rishikojë mënyrën e shpërndarjes së notave të letërsisë, pasi të përfundojë korrigjimi elektronik i të gjithë testeve. Por maturantët kanë dalë sërish në protestë, edhe pse shumë të pak në numër. Çfarë gjimnazia? Te Ernest Kolishi. Viti? Viti 2. Si të dukën pyetjet e testit? Arrit e ti shohësh? Unë domethënë nga çam kanë treguar, pyetjet e testit ishin domethënë hartuar në mënyrë të gabuar edhe Veti pe? Jo, nuk e kam parë. Çelësi përgjigjeve sa pyetje ke bërë gabim? Nga çelësi përgjigjeve kam bërë diku tek 10 pyetje gabim. Gjë që nuk e prisja as pak faktikisht. Isha përgatitur shumë mirë, kisha kohë që mësoja. Se thash do presim rezultatin dhe nëse rezultati nuk është ai që ne presim, do të vim sërish. Maturantët janë në pritje të notave për 3 provimet e dhëna, ndërsa në 18 qershor zhvillohet testi i fundit, ai i lëndës me zgjedhje. Gjyqtarja e apelit Fatmira Hajdari u përball me filtrat e vettingut. KPK vëreti problemet theksuara në pasuritë e gjyqtares dhe figurën e saj për shkak të fuqizimit të vizës amerikane deri në përfundim të vettingut. Hajdari u përlot në sallë duke shprehur zemërim me ngritjen e dyshimeve ndaj saj. Mbërritje e buzëqeshur në sallën e përballjes me vettingun, por gjatë seancës 4 orëshe pati momente kur u përlot. Gjyqtarja e apelit Tiranë, Fatmira Hajdari, e veja e deputetit të vrarë të Partisë Demokratike Azem Hajdari, u përball me përfundimet të komisionit që flisnin për problemet të theksuara në pasuritë e saj. Sipas komisionit, Hajdari kishte pasaktësi në deklarimet e disa pasurive ndër vite, dhurimet e të afërmve apo dashamirësve të familjes. Problematika të theksuara u vërejtë në ndërtimin e një pallati 10 katësh në truallin e banesës së familjes në rrugën e Elbasanit në Tiranë, prej djalit të gjyqtares dhe një shoqërie private. Sipas KPK, ndërtimi ishte pa leje dhe mbi një pjesë toke që sishte pronë e tyre. Në një analizë të burimeve dhe të shpenzimeve të kryera, KPK pretendoi se Hajdari në harkun kohor 2003-2016 kishte gati 60 milion lekë të pajustifikuara në burime të lishme.
në lidhje me kriterin e figurës, DSIK e vlerësonte të papërshtatshme gjyqtaren Hajdari me argumentin se ajo nuk ishte deklaruar revokimin e vizës për në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Hajdari u përlot, duke thënë se ishte ndjer e fyer që ishte vënë në diskutim figura e saj. Ajo tha se nuk ishte pasur dieni për heqjen e vizës amerikane kur kishte plotësuar formularët vetting. Gjyqtarja risolli para trupës vitet e saj të vështira pas humbjes së bashkëshortit, kur ndjehej e rrezikuar dhe për këtë shkak, fëmijëve u ishte afruar azil politik në Francë dhe SBA. Ajo këmbënguli se çdo pasuri ishte justifikuar dhe se mos përputhjet në deklarata vinin për shkak se në vitet e krijimit të pasurive kishte informalitet. Ju jap fjalën e nderit se kam qenë një nga gjyqtarët më të pastra në Republikën e Shqipërisë, tha Hajdari. Nga ana tjetër, vëzhguesi ndërkombëtar Theo Jacobs shprehu habin përse djali i gjyqtares kishte marrë një kredi 2 vjet para se ta përdorte atë për rikonstruksionin e një lokali në qytetin Studenti, që më pas, edhe pse rezultonte pa fitim, ishte shitur për 160.000 euro. Gjyqtarja Hajdari kërkoi konfirmim në detyrë dhe rihapje të hetimit për kriterjen e aftësive profesionale. Vendimi përfundimtar ndaj saj pritet të shpallet më 18 qershor. A2CNN publikon të tjera pamje nga kamerat e sigurisë që i përkasin momentit e ekzekutimit e Kuranbillës. Sipas policisë, atentatorët janë ndihmuar nga një tjetër automjet i cili ka koordinuar lëvizjet e vrasësve. I gjithë atentati ka zgjatur për vetëm 3 minuta, ndërsa mbi 40 vjeçarin u qelluan 19 herë. Pamjet e siguruara nga 2CNN tregojnë pak momente para atentatit të së njëjtës në mbrëmje, ku ekzekutua 40 vjeçari Kuranbilla. Automjeti tip BMW X6 afrohet pranë komunës së Parisit në orën 21:43 minuta, ndërsa nuk ndiqet nga makina atentatorëve. Këtu policia dyshon se ata janë ndihmuar nga një tjetër makinë, e cila ka vepruar si vëzhgues për vrasësit që vijnë nga një tjetër rrugë, jo e përshkuar prej Billës. 2 minuta pas mbërritjes së 40 vjeçarit, në orën 21:45 minuta, makina e vrasësve afrohet dhe kryen ekzekutimin e Kuranbillës. Sipas hetuesve, gjithçka ka qenë e programuar që automjeti të kthehej prapa për t'u larguar nga vendngjarja e ndihmuar dhe nga sinjalizuesi. Pas sekuestrimit të kamerave të sigurisë, policia ka rindërtuar dhe skemën e ekzekutimit, ndërsa rruga e zgjedhur nga atentatorët ka qenë ndryshme nga ajo e mbërritjes. 1 minutë pas ekzekutimit të Billës në orën 21:46 minuta, ata largohen duke hyrë në unas të madhe. Kjo sipas hetuesve përforcon më shumë mundësinë se vrasësit janë ndihmuar nga një automjet tjetër, i cili ka koordinuar veprimet e tyre. Në vendngjarje policia gjeti 19 gëzhoja, ndërsa për të vrarë Billën atentatorët përdorën një automatik Scorpions me silenciator. Pjesë e paketës së dytë financiare është edhe shpërndarja e ndihmës prej 40.000 lekësh për punojësit e larguar nga puna për shkak të situatës së pandemisë. Mbi 230.000 shqiptarë kanë përfituar deri më sot nga pagat e luftës, por një pjesë ende shumë e madhe nuk kanë marrë asgjë për shkak të mos aplikimit nga ana e punëdhënësve të tyre. Sot ata mund përfitojnë duke aplikuar në faqen online të tatimeve. Pas skadimit të afatit për bizneset më datë 5 qershor, individëve u lindë drejta të aplikojnë vetë, ndërsa për punëdhënësit do të verifikohen rast pas rasti arsyet pse nuk kanë bërë kërkesën tek tatimet dhe do të ndëshkohen me gjop 50.000 lekë për çdo punonjës. Sipas listës së tatimeve, janë rreth 5.000 punonjës që u lindë drejta e përfitimit, midis tyre dhe shumë shtetas të huaj që punojnë në Shqipëri. Emrin tuaj mund ta verifikoni lehtësisht pranë faqes së tatimeve dhe më pas duhet të plotësoni formularin online për të përfituar nga paketa e dytë financiare. Në të duhet të plotësoni numrin tuaj personal të identifikimit, që e gjeni tek pasaporta ose karta identitetit, të dhënat tuaja dhe niptin e punëdhënësit, datën e largimit nga puna, si dhe detajet e llogarisë bankare ku do të paguhet bonusi prej 40.000 lekësh. Në formular mund të lini gjithashtu numrin tuaj të telefonit dhe adresën e emailit, në mënyrë që të ndiqni procesin tuaj dhe të kontaktoheni nga administrata për çdo problematik. Humbjet financiare si pasojë e pandemisë kanë detyruar aeroportin ndërkombëtar të Tiranës që të nisë pushimet masive nga puna përmes një njoftimi zyrtar, pohohet se numri i punonjësve që do të shkurtohen është 52 nga 528 punësuar gjithsej në këtë aeroport.
Tia sqaron se është detyruar të ndërmarrë këtë mas me qëllim parandalimin e humbjeve të mëtejshme ekonomike dhe për të siguruar vazhdimsimin e biznesit të saj. Aeroporti i Rinasit ndërpreu fluturimet që prej mesit të muajit mars. Vendet europiane zbutën kufizimet kufitare teksa po tentojnë të shpëtojnë pjesën e mbetur të këtij sezoni turistik veror. Qytetarët shumë të kërkojnë vende për të pushuar, por ka edhe nga ata që udhëtojnë për të blerë produkte më të lira. Vendet evropiane zbutën kontrollet kufitare pas 3 muajve izolim, ndërsa rastet me koronavirus janë gjithnjë në rënje. Zyrtarët shpresojnë se lehtësimi i kufizimeve do të lejojë ringjalljen e industrisë së turizmit, që është goditur rënd nga pandemia COVID-19. Në një cep të Evropës, ku Zvicra, Gjermania dhe Franca janë fqinj, zyrtarët lokal u takuan në një urë kufitare për të shkëmbyer fjalë të ngrohta dhe buqeta me lule për të celebruar rikthimin e qarkullimit të qytetarëve. Ky lehtësim në kontrollet kufitare u ktheu mundësinë francezëve që të kalojnë në Belgjik për të blerë cigare më të lira. Erdha këtu pas hapjes së kufive, sepse për 3 muaj kam blerë cigare në Francë dhe janë shumë të shtrenjta. Këtu në Belgjik kushtojnë sa gjysma e çmimit në Francë. Mora një stek për bashkëshortin tim dhe një tjetër për familjen. Kam udhëtuar 100 kilometra për këto cigare. Përveç kufive toksor janë rihapur dhe ato ajror. Aeroporte në Belgjik, Francë e shumë vende të tjera evropiane patën numra të konsiderueshëm udhëtarësh, por ata duhet të respektonin një sër masash si matja e temperaturës, mbajtja e maskës dhe ruajtja e distancimit social. Spanja nuk ka hapur akoma kufit e saj, por po lejon hyrjen e 1500 vizitorëve nga Gjermania si pjesë e një projekti pilot për të rikthyer turizmin në javët e ardhshme. Qindra turistë gjerman zbarkuan në Majorka dhe shprehen të kënaqur me këtë mënyrë pushimesh. Ne vim nga Majorka rregullisht dhe nga pamja e parë asgjë nuk ka ndryshuar. Fluturimi ishte pak special për shkak të situatës aktuale. Ndërkohë Greqia lejoi më shumë fluturime ndërkombëtare në aeroportet e saj për të shpëtuar sezonin turistik veror. Në vendet të tjera evropiane, e drejta për të udhëtuar varet nga shteti në të cilin keni jetuar dhe ku po shkoni. Çekia përdor një sistem të veçantë dhe u ndalon hyrjen turistëve nga vende të konsideruara si portokalli dhe të kuqe, siç janë Portugalia dhe Suedia. Presidenti francez Emmanuel Macron shpalli fitoren e parë ndaj koronavirusit dhe deklaroi Francën zonë të gjelbër. Nga kjo e hënë rihapet gjithçka dhe francezët janë të lirë të udhëtojnë drejt vendeve të bllokut. Franca kthehet në zonë të gjelbërt. Në një fjalim televiziv mbrëmjen e së dielës, presidenti francez Emmanuel Macron njoftoi heqjen e shumicës së kufizimeve duke rihapur gjithçka, nga lokalet në ambient të mbyllur te kinemat. Gjithashtu francezët do të jenë të lirshëm të udhëtojnë në Shtetet e Bashkimit Evropian, por për zhvendosjet përtej kufive të bllokut do duhet të presin deri më 1 korrik. Macron tha se Franca e kishte siguruar fitoren e parë, por paralajmëroi se virusi mund të rikthehet. I gjithë vendi do të kthehet në zonë të gjelbër, por kjo nuk nënkupton se virusi ka ikur dhe se mund të ulim vigjilencën. Duhet të jetojmë me virusin për një kohë të gjatë, duke respektuar distancimin social. Vera e vitit 2020 nuk do të jetë si të tjerat, dhe ne duhet të studiojmë evolimin e pandemisë për të qenë gati nëse ajo do të kthehet edhe më e fortë. Nga 22 qershori do të rihapen edhe shkollat përveç atyre të larta. Kreu i Elizes konfirmoi gjithashtu se raundi i dytë i zgjedhjeve lokale, i planifikuar fillimisht për në muajin mars, do të mbahet në 28 qershor. Megjithatë, grumbullimet masive do të mbeten rreptësisht të kontrolluara, pasi, siç tha Macron, janë burimi kryesor i përhapjes së virusit, por ndërsa Franca kontinentale bëhet zonë e gjelbërt, në territoret e Mayotte dhe Guajanës franceze ku niveli i infektimit është ende i lartë, mbetet në fuqi alarmi portokalli. Mbi 29.400 vet humbën jetën nga COVID-19 në Francë, por javët e fundit situata është përmirësuar ndjeshëm. Vajza e George Floyd është zyrtarisht aksionere e kompanisë Disney. Aksionet janë dhuratë e këngëtares së njohur Barbra Streisand për 6 vjeçare, vdekja e tatit të së cilës ka sjellë një zinxhir protestash në mbar botën kundër racizmit.
Vajza 6 vjeçare George Floyd është zyrtarisht aksionere e Disney. Aksionet janë dhurate ikonës së Hollywood dhe këngëtares së famshme Barbara Streisand, e cila gjeti këtë formë për të mbështetur 6 vjeçaren pas vdekjes së të atit, ngjarje e cila ngriti botën në këmbë në protesta kundër racizmit. Voglushja ka ndarë disa foto në rrjetet sociale duke treguar certifikatën e pronësisë së aksioneve dhuruar nga Streisand. Në faqen e Instagramit, fotoja shoqërohet me një falenderim të voglushes. Tashmë jam një aksionere e Disney, faleminderit Barbara. Në postim nuk ka detaje se sa është vlera e aksioneve që 78 vjeçaria i dhuroi Xhanas. Bashkë me aksionet, Streisand i dhuroi voglushes edhe 2 albume të saj. Kanë qenë të shumt personazhet e njohur të cilët kanë ofruar mbështetjen e tyre për vajzën e George Floyd. Më herët këtë muaj, bordi drejtuesi i Universitetit të Teksasit të Jugut u ofrua të jap një bursë të plot studimi për Xhanën. Po ashtu, reperi Kanye West dhuroi $2 milion për arsimimin në kolegj të voglushes. Një shifër e tillë është arritur të mblidhet edhe në një llogari të hapur për 6 vjeçaren dhe nënën e saj. Ju falenderojmë shumë për dashurinë dhe suportin që po tregoni për ne. Ishte falenderimi i Xhanas dhe nënës së saj, Roxy Washington. Dialogu Kosovë-Serbi do të rifillojë në datën 27 qershor me një takim në shtëpinë e Bardhë. Konfirmimi erdhi nga i dërguari i posaçëm amerikan për dialogun Richard Grenell, i cili thotë se Beogradi pranoi të pezullonte përkohësisht fushatën për tërheqjen e njohjeve, ndërsa Prishtina atë të antarësimeve ndërkombëtare. Shtetet e Bashkuara të Amerikës duket se kanë marrë në dorë drejtimin e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë si dhe gjetjen e një marrëveshjeje finale. I dërguari i posaçëm i presidentit Donald Trump për negociatat mes dyja vendeve konfirmoi një takim me 27 qershor në shtëpinë e Bardhë mes delegacionit të Prishtinës dhe atij të Beogradit. Richard Grenell konfirmoi se palët kanë bërë lëshime për këtë rikthim në tryezën e bisedimeve. Ka marrë zotimin nga qeveritë e Kosovës dhe Serbisë që përkohësisht të ndalohet fushata për tërheqjen e njohjeve dhe kërkesa për antarësim ndërkombëtar në mënyrë që të takohen në Washington në shtëpinë e Bardhë me 27 qershor për të biseduar rreth dialogut, shkruan Richard Grenell në profilin e tij zyrtar në Twitter. Ai shton se çdo gjë do të kthehet siç ishte më përpara nëse secila palë do të dalë pakënaqur me diskutimet e 27 qershorit. Grenell nënvizon se fokusi do të jetë në përparimin dhe rritjen e ekonomive përkatëse. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka komentuar lajmin e të dërguarit të posaçëm të SBA-ve, duke mirëpritur ftesën për rifillimin e dialogut. Kreu i shtetit thotë se udhëheqja dhe mbështetja amerikane kanë qenë gjithmonë vendimtare për të ardhmen e Kosovës. Presidenti Hashim Thaçi dhe kryeministri Abdullah Hoti nuk arrin në një dakordsi lidhur me drejtimin e delegacionit të Kosovës në dialogun me Serbinë. Të dy i referohen kushtetutës, ndërsa kërkojnë rifillimin e bisedimeve për normalizim të marrëdhënieve me Beogradin. Pas shumë përplasjeve në distancë për udhëheqjen e delegacionit të Kosovës në dialogun me Serbinë, presidenti Hashim Thaçi dhe kryeministri Abdullah Hoti u takuan ballë për ballë. Por edhe kjo bisedë mes tyre duket se nuk ka arritur të zgjidhë situatën. Kreu i shtetit pohoi sërish se kushtetuta e përcakton qartë se kush do ta drejtojë ekipin e Kosovës në bisedimet për normalizim me Serbinë. Ne kemi kushtetutën dhe me kushtetutjen të përcaktuara përgjegjësitë institucionale të barzëve të institucioneve, më rëndësi që ekziston vullnet shumë i mirë për koordinim, ne patëm një takim shumë korrekt dhe natyrisht se do të jemi krah për krah me njëri tjetrin. Të njëjtin pretendim pati edhe kryeministri Hoti, i cili kërkoi dhe konsensus të gjerë politik për rifillimin e bisedimeve me Beogradin. Gjithashtu theksoi se kjo është një javë shumë e rëndësishme për Kosovën. Kushtetuta është shumë e qartë në këtë drejtim. Kompetencat edhe të presidentit, edhe të mijat, edhe të institucioneve tjera janë më së qarta, edhe aktgjykimi i gjykatës kushtetuese vitit kaluar është mjaft i qartë në këtë drejtim, siç e kam thënë vazhdimisht, ne kemi role të ndara, por është rëndësishme që në këtë proces të jemi koordinuar dhe të jemi së bashku. Ndërkaq, presidenti Thaçi komentoi vizitën e përfaqësuesit të Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak për dialogun me Serbinë, duke theksuar se nuk është njoftuar akoma për agjendën. Për këtë arsye, nuk konfirmoi nëse do ta priste atë në zyrë apo jo. Ndahet nga jeta mendimtari Mojkom Zeqo, ky emër i njohur në arkeologji, histori, arti apo edhe në kinematografi e letërsi u largua nga jeta mëngjesin e kësaj të hëne
pas një betejë të gjatë me sëmundjen që e mundonte prej vitesh. Mojkom Zeqo shuhet në moshën 71 vjeçare, por lë pas shumë vepra të vyera për artin shqiptar. Tërë njeriu i mesjetës, për shkak të kontaminimeve teologjike, të mungesës lirisë, të inkvizicionit, apo jo, të dogmave të tmerrshme, u qej pafuqishme para mendjes së lirë të Shakespeare. Shuhet në moshën 71 vjeçare një nga intelektualët shqiptar, njeriu i artit Mojkom Zeqo, ka humbur mëngjesin e sotëm betejën me një sëmundje që e mundonte prej vitesh. Autori më shumë se 60 titujve që i lanë brezdave një histori të tërë arti, e nisi karrierën si mësues, por e donte aq shumë arkeologjin, letërsinë dhe kinematografin, sa krijoi në këto fusha, duke lënë pas sot një pasuri të madhe për letrat shqipe. Veprat e Mojkom Zeqos janë përkthyer në disa gjuhë të botës, duke tejkaluar kufijtë e vendit të vogël ku ai jetoi, duke përfaqësuar kështu disa herë Shqipërinë në konferenca ndërkombëtare. Në karrierën e tij një rol i rëndësishëm ka qenë edhe piktura, ku mendimtari ju shfaq publikut me 3 ekspozita vetjake. Mojkom Zeqo ishte doktor i shkencave dhe mban titullin mjeshtër i madh fal veprës që la pas. Unë them që gjërat në Shqipëri veç tjerëve vinë gjithmonë e vonesë. Momente frike në ndeshjen e kategorisë superiore mes Vllaznisë dhe Bylisit që u zhvillua në Shkodër nga një dyluftim kok më kok në ajër mes futbollistëve Herald Marku i Shkodranëve dhe Andi Hadroi i Ballqiotëve, ky i fundit mbeti i shtrirë pa ndjenja për disa momente duke friksuar të gjithë pranishmit në Loro Boriçi. Ndërhyrja e stafit mjekësor ishte menjëhershme, madje në fushë u shfaqi edhe ambulanca, por pas disa minutash Hadroi arriti të përmendej duke rikthyer edhe qetësinë në stadium. Gjithsesi mbrojtësi 21 vjeçar u largua me barel nga fusha duke u zëvendësuar nga uruguajani Emiliano Mozzone. Kuksi mundi 4-1 flamurtarin në vendit fundit në takimet e radhës të javës së 29, veri lindorët nuk e patën as pak të vështirë përballë vlonjatëve, tashmë të rënë nga kategoria duke zgjidhur takimin që në pjesën e parë. Në këtë mënyrë Kuksi ka ngushtuar diferencën në 6 pikë nga Tirana, kryesuese e cila po luan këto momente në Durrës kundër Teutës, madje me rezultat negativ. Edhe pse ka ende minuta, Teuta ka shënuar dhe kjo e komplikon pak çështjen e renditjes. Në ndeshjen mes Vllaznisë dhe Bylisit nuk pati fitues, skuadrat ndan pikët pas barazimit 2-2, duke mbetur në të njëjtat pozicione, Laçi ndërkohë ndali Skënderbeu në barazim 1-1, duke i dhënë fund Ecurisë prej 6 fitoresh me radhë të korçarëve. Ktu kemi mritur në fund të kësaj hapësire informative. Si gjithnjë përpara se të ndahemi, ju kujtoj të klikoni faqen tonë të internetit @bcnn.com, ku do të gjeni të përditësuara zhvillimet kryesore nga vendi, rajoni dhe bota. Unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë mirupafshim.